Të gjithë e keni ditë sa shumë e deshta. Shoqni, mi keni mbajt gjërat e fsheta. Kur e kuptuat se nuk më treguat, se më tradhtoi ai. Shoqni, pas ke qenë shok e ti, shok e ti dhe hasmit e mi. Kthehem në origjinë. Kërkoj falje, kështu se po t'i prishin këngë. Zemra, zemra, ty t'bon zemra, zemra. Në këtë jetë me ty edhe në tjera, tjera. Lotët në sy jo s'du me ti pa. E di që m'don, po du me t'pa. Kaje, kaje, sonte, kaje, kaje ti. Ah, zemra s'duron, edhe s'muj me nejt pa ty. Ah, kaje, kaje, sonte, kaje, kaje ti. Ah, zemra s'duron, edhe ti moj dashni. Du me ti pa syt, se malli jam ka myt. Tash jena na dyt, tash jena na dyt. Sa herë që po të shoh, je qa kom lyp. Se ti je my love, e kom gjetë qetësin. Për që ato amke, amke mu. Sonte ti mos e ki gajle, gajle muru. Ku je, ku je sonte, ti sonte pse s'je me mu. Ku je dashnia e vetme, e vetme thujëm të du. Ka je nis, oj zemër, ti moj zemër, ka je nis. As një her premtime tona jo si kom braktis. Unë pa ty nuk muj, sonte po rivaj. Shumë vujtje kjo zemër e di që je robi saj. Unë du me ti pa syt, se malli jëm ka myt. Tash jena na dyt, tash jena na dyt. Sa herë që po të shoh, je qa kom lyp. Se ti je my love, e kom gjetë qetësi. Se ti je my love. Yeah. Baby, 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 oh. Ah, ah. O, shiko, out, outro. Jo, in, outro. Ja, vjen sfida buxhetit apo him jacuzzi? Unë që jacuzzi e pritën ditën veç Gja, gja, për gja, punën e kuci, sidës. kuci. Can you believe it? We don't have a jacuzzi. A është ai meme? Si meme, po. Ka thonë Kanye West. Në intervistë ka thonë Kim, we don't have a jacuzzi, kështu, edhe na Can you believe that? Si Kim kushtet. Tani Kanye, jo gjunë, can you believe it? We don't have a Me jacuzzi. tradhtoi ai. Shoqni. Të s'më juri qatë. Oh baby luj, oh baby luj. Ti thej tëna tëna të ti paguj. Oh baby luj, oh baby luj. E vajtë në qëto se s'dishim. Po dhe? Ja habibi, wala shukra. Qysh janë nisë për që ke thonë? I don't care about your money or all your fancy cars. So people call me Bunny, I can shoot you like stars. Sweet like bunny, chicken like gun. Chew you like a cannibal, red, red rum. Chill you like a cannibal, red, red rum. Chill you like a cannibal, red, red rum. And I don't care for all your bullshit. So you can say me that I don't quit. Na, na, na. A din kongën e Drake, Trust Issues, që e përmendë sot? Hajde. All I care about is money and the city that I'm from. Even though I feel it, I'm so until it's done. Ja, I don't really give a fuck, and my excuse is that I'm young. And I'm only getting older, somebody should have told you I'm on one. Kjo është para një 3-14 vjete. Fuck it, I'm on one, yeah. I said I'm on one. A vëdina? Po. Fuck Ama it, edhe I'm këta do të me on one. There's no one. Two white cups and I got that drink. We got people, bro, could be big. Depending on how you mix that shit. Money we got, then we got that shit. Po, I said ta I'm on one. Ta du Fuck it, I'm on one. Yeah. Oh, Drake. You know what I'm like. Oh yes. U kry rituali oh, yes. 17, veç me zo. Oh yeah, oh yes. Oh yeah, oh yeah. Kush besoj këta e din ti ma You shumë. just have to listen. Teach you how to mix it. You're the only one. Teach me how to duck Cause it. I Teach me- don't trust these bitches. I don't trust these bitches. They I don't might trust catch me this- slipping. You're the only one. Ah, jepi. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. 'Cause I know when that hotline blink, that could only mean one thing. I know when that hotline bling, oh, that could only mean one thing. Ever since I left the city, you started on and out and going out more. Baby, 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 on the dance floor. I don't wanna say it like you did before. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. 'Cause I know when that hotline blink, that could only mean one thing. I know when that hotline bling, that could only mean one thing. Ever since I left the city, you started doing dancing, doing out more. I kom unë të në zonën. Po e madhe për marrë një të filmeve. Where's my mind? Where's my mind? I don't mind. Where's my mind? Dum dum dum. Maybe it's in the gutter where I left my lover. What an expensive place. Du-du-dum. My weed's for vendetta. Thought that I feel better. Now I got a bellyache. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky. Elin beni orta yerimden Çoklatıyor, Ağzımda sakızı şişirip şişirip Arsız beni çoklatıyor. Oldum. Seni geri çıkaran yaları deliğinden çıkaran Kaderin küskünü bela Bunu yakalarsam Seni gidip fındık kıran yalanı deliğinden çıkaran Kaderin küskünü bela Yakalarsam İşleri gözünde yavrum, İşleri gözünde yavrum, İşleri gözünde yavrum. Selam İdris Bey. Hey, a dhe një kongë është thirët bangir bangir, turqisht, që ajo do të m'ja ly vllaut madh, që ajo do më thonë it hypes me, i ka një 500-600 milion views në YouTube. Është do me thonë Që që nis Hadën të nën qok ja të lën sefkin ja së nën qok la dërëm Taslım tatlım tot tararım tın tın nın tın nın hoş tagarım Sabret aşkın zogaragarım tırın. A që që nis të na? Pse turqisht nga i shumë, po, I ka 500-600 milion. Bangir bangir thiret. A din edhe këta? Aşk mi lazım, dert mi lazım? Söyle sevdim, bize ne lazım? Buray, ma i mirë. O, a din edhe këta? Hayatım içinde her şey varsa bütün arasını sevarsın. Taran taran Buraya? Bırakma olsun. Hayatım I njëjti içinde kantora? her şey var. Që se di. Edhe në cila kohë më shtin me kish. Se ka pas shumë video në TikTok me ta. Enteresan bile yeter de ben. Ben geldik ama ben sen harbi tut beni ya. Hayatım için her şeyle vursun. Darılım ben çalılım ben sen dinliyorsun. Amo që ky Buraj që ja knove kongën ashtë më lazëm. Është shumë i fortë. Po është edhe një kongë. Yaram ne kadar ne kabul güzel unutur. Turqët janë të maru me vujt, o bla. Bro, ata ta dridhin gjigilushin. Që unë Është ku t'ja nisin. për kovera turqisht e kom pos primotin. Që qa dishta me të thonë, a di S'jam qa më kinine. kujt, o, ti kom një, a di qa më kujtohet një me shap që pa të shku viral, Ibrahim Tatlises me Dua Lipën. Po, I know it, you know, I know you want, I know you like something that money can buy. A me që nga... Fighting to feel, fighting your lip. Të na janis i bë. E kena lyp me labin, me na lëshu. Apo? Po, aja ka ato... Bravo! Bravo, Fils. Janë këto day night? Sa të ka dhëmbur që më ke nominuar? Që më ke nominu? Ta. As pak. Sinqerisht. Mënyrën më të sinqertë po të përgjigjna. As pak. Për vetë faktin, për kundrazi, e kom pasi shumë, shumë të vlefshme, e kom vlerësu shumë, se ti me atë nominim ma ke bo me dije, që unë të kom zhgënjy, për vetë faktin që ti i din, i ke detektu, i ke vrejt vlerat që i kom, super aftësi që i kom, e realisht nuk jam tu shfrytzu kur gjo prej pikave të mia shumë të forta. Kështu e kom mendu edhe e di që kështu është. Po ti pse më ke nominuar atëherë? Kur s'të kam mbetur atre? Për çka të kom nominu në ty? Ty s'të kom nominu për kur? Po se Nuk të kom nominu. S'më dali llogarit ndryshe. Nuk të kom nominu. Asnjëherë. Ti je e bindun. Po si asnjëherë? Dhe për këto ki mu vërtetu... Jo asnjëherë, po flas për herën e fundit. Kur Jo se më ke latri, jo, do me thënë që të kuptohemi. Nuk kom unë nuk të kom nominu, Gerta. Po s'më dali llogarit ndryshe. Sinqerisht po ta them, kur të kime dal, Se edhe Ludo thot se të kam nominuar. Bash kaput të që këto, e do t'i kesh krejt në Jo, YouTube. Po bëj muhabet tani, E, nuk po ta s'kemi them- nevojë fare të Po ta them mënyrën më të sinqertë, nuk të kom nominu as për një minut. Ku dolën 8 vota për mua pastaj? Nuk të kam nominu diti. E jo. Kur as një herë unë nuk të kom nominu. Po Ty s'më jo. dali llogarit pra. E po nuk e di, po prej meje nuk e ke. Vetëm po të ketë gabuar Eliona me... Të të kisha nominu, që ta kisha thonë që qëtash me njerë. Edhe ta kisha tregu për shembull, arsyen po ta kisha. Tani, në nominimet e fundit, çuditërisht. Më ashtu kishe vendosur, që rëndësi e ka se kjo ka ndonjë vlerë për ta diskutu. Vetëm 5 veta janë futur në dhomën e rrëfimit. Në nominimet e fundit, Me piramida. në asnjë nominim, ose piramida më mra në dhomë të rrëfimeve shtëpi. Po pra. Mra e kuqja. Po prit pra ta mbaroj. Hello. Prit ta mbaroj. Okej. Kishe mi krevet, i zi është joti. A, mendova që është joti se kemi krevet tonin. Ja. E marrë pra. Atëre, nga nominimet që u bën me piramid, vetëm 5 veta rezultojnë që e kanë bërë nominimin në dhomën e rrëfimit. Po. Nga këta, ti, Ludo, Klodi, Motrat dhe Limi. Gjithë të tjerët e kanë bërë Aty hap. para aty, po. Dhe në nominimet që u bën hapur, unë mora 4 vota. Nga Londrimi, Alba, Labi dhe kush më nominoi tjetër mua? Mendou mirë, të lutem. Tash Alba, Labi. Tash unë Prit. Jo, tash të kallëzoj kon e kom nominu. Prit, prit, prit. Se se kom problem. Prit. Ua, ka harrova më. Unë e kom nominu Ludën edhe Labjen. Në rregull. Nuk, okej. jo, mos përmend çka ke Në nominuar. rregull, gabova, po jo, po du me ta Jo, s'ka nevojë. rregull me ta vërtetu. Ore, kush më nominoi tjetër, më vlla? Londrimi. Unë jo. Po prit pra një sekond. Londrimi i pari, Labi i dyti, Alba e treta dhe Ua. Kushtrimi Labino. Prime nuk e ke pas, Labinoti. po nese, menou. Bia, se harrova Bian. E? Po, Bia. Pra 4 vota. Tani, kur Eliona u fut për të bërë atë ndryshimin që si avantazhi kapitenes, kur po ma tregonte, tha, pash që ti kishe, tha, më pak nga të gjithë, një nga arsye, më pak nga të gjithë vota, kishe 8 vota, Arditi kishte 11 e tjerë e tjerë. Pra 8 vota. Dhe në 8 vota, i bie që nga 5, 4 më ka nominuar mua. Se 4 u bën Po. jashtë. Tani po marr Limin, po themi që më pas ka nominuar. Motrat më pas ka nominuar. Nga banorët që kemi jetuar gjatë bashkë, ke qenë ti, Ludo dhe Klodi. Mendoj se Klodi s'besoj se më ka nominuar. As une. Po Edhe ku dolën një atë 8 vota? Nuk e di. S'më dalin llogarit. Nuk e di, unë e tash, do me thonë, po ta them sinqerisht vërtetën. Se gjithë të tjerët, po t'i marrësh me radhë si qulen, Labinoti i bëri jashtë votat. Kushtrimi i bëri në living. Londrimi në living. Eliona në living. Dolce në living. Benita në living. Alba në living. Labi në living. Bia në living. Pra vetëm 5 veta janë. Ludon, okej, është ndjerë keq që e kam nominuar, më ka nominuar. Jam shumë okej. Edhe me ty jam shumë okej. Nuk të Thjesht doja ta diskutoja këtë Sigurisht, po si situatë. vetëm po ta thot Arditi. Nuk të kom nominu, as për një herë. Kur s'ke qenë as në mend nuk më ke shku. Nuk të ka nominuar. Atëherë do pyes Elionën se mbase e ka parë As numrin gabim, një se s'ka herë. mundësi. Okej. Nuk është se është problem, ë, sinqerisht. Jo, ama unë Nuk është fare problem. Dëgjom. Sepse ti e shef që unë marrëdhënie njësoj e kam mbajtur, nuk është se kam mbajtur qëndrim ose ndonjë gjë, edhe me Ludon, edhe me këdo. Sigurisht. Me që veç u qel ky muhabet, unë ta dhash përgjigjen definitive. Okej. Edhe jemi në rregull. Edhe jam Do shumë i pyes dhe njëherë pastër. Elionën sepse Me vetveten dhe me Se edhe Ludo zë berru fe që jo, thot. Se shi ato, në qoftë se Eliona tha 8. Vetëm po të kenë qenë dyfishuar, apo prapë s'më dalin llogarit e Nuk, dyfishuara, përderisa dikush ka pas 11. Edhe mu nuk po më duket kjo Se di. logjike, po unë çka pata me të thonë thash, edhe në rregull jemi. Jo, më shumë më pëlqen që gjërat ti flas dhe ti kuptoj. Po. Pra nëse po themi, do më kishe nominuar, do më shpjegoja arsyen. Dhe duke thënë për shembull, po ja fus kot. Më erdhi keq që më ke nominuar, kuptoj dhe unë në lidhje me marrëdhënien, më kupton? Në këtë aspekt se unë e di që do se nganjëherë ca njerëz nominojnë edhe fakti që u bën kaq vota për këtë, po votoj dhe unë këtë Jo, që jo, jo. Unë jo. edhe automatikisht shkon në Jo, nominim, më unë, kupton? unë gjithmonë kap në arsye të forta. T'jesh e bindur. Nuk ka shans teorike vetëm kot me ja fut. Nuk ka shans. Jo, edhe unë. A di çka është shans? Toka e qielli me u bo bashkë. Unë gjithmonë preki arsye që e di që është e logjikshme, edhe Po shkoj pa tjetër, ore pa tjetër, se cili ka Duke mos pas. logjikën e vetë në nominime. Duke mos pas, absolutisht, kur gjo me ty, as men nuk më ka shku. E lene mo me e bo ata. Se unë e ti, prej fillimit e kemi raportin shumë, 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 shumë regull, si e para. E kemi fair. E kemi shumë fair. Ti të flasim, ka del shpirti. Kur njetë, qka do që ke pas me më thonë, ma ke thonë, nuk kur nuk kom, nuk të kom kundër përgjigj, se në shumë të në rasteve, prapë po tham, ato që ma ke thonë, ma ke thonë në lloj këshille, jo provokimi, jo sulmi, jo tentative për me më nxjerr prej kontrolle ose për diçka, prandaj po ta thot Arditi, relacioni jonë këtu mrenda ka qenë prej fillimit shumë fair. Edhe vazhdon me qenë fair, prandaj edhe me qenë se Të kam me dash- qenë shumë mirë që e qele, se ke të Jo. drejtën e botës me më pyet, Jo, edhe e kom të dua ta drejtën e dëgjoj nga botës goja jote, me jo ta marr me mend, më kupton? Me tu përgjigj. Se për shembull në momentin tani që ti thua jo, s'ka qenë e vërtet, Jo. për shembull unë e kisha marrë të sigurt që 101%. duke menduar që Klodi s'ka arsye pse të më nominoj. 101%. Atëre, tu e di ti, ti pak a shumë ma nje natyrën edhe e din karakterin, jo pak a shumë, po ma shumë se gjithë më nje, si natyrë. Edhe ti e din shumë mirë që unë duhet me pas shumë arsye të bëllshme që me ma një veprim të tillë. Unë i analizoj gjanat dhe kur njetë nuk e mendoj opcionin B, po gjithmonë i qëndroj besnik opcionit A. Se për me nominu dike, duhesh me pas një arsye të sinqert edhe që zen vend. A jetu më kuptu? Po. Dhe opcionet tjera të unë as nuk hin në konsiderat. Se a disa është e ulët për mu, nëse do të kisha ba një veprim të tillë, vetëm e vetëm se ndoshta më kera si emën. Nuk mjafton. Është e pakapshme edhe është jashtë logjikës. Se në rregull, unë për shembull, nominoj Gertën. Pse? Se më ka, Jo, jo. po themi më ka dhëmbur që më ka Jo, jo, nominuar. jo, Se jo. unë edhe me Bian, mua për këtë më erdhi inat, nuk më erdhi inat që më nominoj. Se nuk bënte diferencë. A ma në mend kur pardon, kur më nominove herën e fundit? Po. Ta ha zemrën dhe ta bona zemrën. Po. Do me thonë, zemrën edhe ta da shputjen. Po, Se unë patjetër. automatikisht ato e mora kritik dhe autokritik Që nuk e bëre javën e parë dhe Ardit, ta bëra edhe një herë tjetër. Ardit, qu, Po. Ardit, lëviz. Do me thonë, aty për aty, primeje e more përgjigjen. Dëgjoj. Unë për këtë jam shumë e qetë dhe e di shumë mirë që më ke kuptuar, sepse Sigurisht. Në momentin që unë të nominoj dy herë dhe pastaj duke e ditur çfarë spektakli bën ti, Po. kur je në mood, të Pikërisht. nxjerr me cast, me qëllim, vetëm, duke e ditur çfarë do ndodhte, kjo tregon që unë realisht jam e habitur që e kemi bërë si bisedë, që pse ti ke zgjedhur heshtjen. Po. Realisht, mbase edhe pak një përqindje të vogël edhe për veten, sepse dua edhe kur debatoj, debatoj me njerëz që ma kuptojnë. Nivelin e debatit. Po. Edhe të bëhet në terma cilësor. Po, sigurisht. Është një përqindje e vogël edhe për veten. Duke u zgjuar ti, patjetër që në një farë mënyre fitoj dhe unë, patjetër. Po. Me fol drejt tani, mos me po, mos me po, u fsheh pas gishtit. Po. Shumë e saktë. Reciproke është kjo. Po. Po ti nominimin e parë nuk e vure ujë në zjarr. Edhe mendova, hajde edhe një herë tjetër. Dhe ti prapë sot po të shoh shumë të qetë. Prapë zgjedh mos të mos të reagosh. Do të aktivizohemi, do të aktivizohemi, po duhemi me shumë mirë e the që ato, diçka, do me thonë, në çka na duhemi me qenë të inkuadrum, shumë logjike. Na mrami shpalosëm ato nëse kemi fjalën sa i përket situatave të krijume. Mrenda shpis, na i shpalosëm. Edhe nuk hezitova edhe mram, e rumbullaksova me pak fjalë edhe ata e kuptun, edhe opinionistet nuk ndërhynë, e kuptun me njëhere, se çka thash, se në ndërkohë aty ku ka mos kuptime ose mos Po pra kur ka sharime, mos përputhje, mos përputhje, zhërohet konteksti. Ose pyetet edhe njëherë çka deshte me thanë, ku deshte me dalë, dhe të unë gjana tilla nuk ka ndodhë hala. Situatën, dje me 3-4 fjalë, të atyne, nërsy atyne, e rumbullaksu, e rumbullaksova, dhe të njëjtën kohë, derisa unë isha ty fol, syni ma kapi lëvizjen e kokës tande, që ti approved, e aprovove atë çka unë e thash, se edhe ti e ndanë të njëjtin mendim, sa i përket kësaj situate. Dhe çështjen që mund t'jetë temë çështje filmi, skeme, planifikume, e përmbyllëm mram këto. Ja thamë, e thamë në prime, edhe e rumbullaksum këto. Sepse është e qartë si drita e diellit që dikush po gënjen. Do me thonë, na jemi të inkuadrum aty, Ne thjesht po zbulojmë akoma se kush është gënjeshtari. Na jemi të inkuadrum atë sa duhet me qenë të inkuadrum. Do me thonë, jemi me mas, jemi logjikshëm, dhe inkuadrohemi aty ku na zë vendi për me dhonë një mendim, për me dhonë një sqarim, për me dhonë një këshill, nëse vrejmë një gabim, një lëshim që dikush e ka bo, na gjithmonë kemi qenë aty. Edhe ti pak ma shumë, po edhe unë nuk kom mungu, dhe ajo e mramshit ka qenë drejt për së drejti involvim, ku nuk hezitum edhe na mi dhonë mendimet tona, mendime shumë të shkurta dhe shumë të qarta, se na nuk kemi prej aty në qinë me orë flasim e kur gjo nuk flasim. Jo, s'kam ndërmend. Edhe unë nëse Ardit, nuk jam prej aty në qinë një orë veç me qenë qendër të vëmendjes, flas për mos tregua gja, po unë e flas shkurt, si që bona mram, edhe ashtë mendimin tem, edhe të janë një sprite edhe të tjertë, kur kush nuk kontrareplikoj, po e aprovun, se si të tillë e shofim, ne dy dhe disa që i kanë një pak më thellë, kanë bo një analizë, sa i përket kësaj situate të krijume, brenda shtëpisë, situatës së re, sa e vjetëra që re, ti kemi gjanat qartë. Klodi me pak fjalë e ka dështu respektin për femrën që ka përjashta, sa akoma i vazhdon lojrat e Jo, ki po thosh Klodi strateg i fortë, që sot? Apo dhe sot? E pa që Eliona ju viktimizu, e shef që Benita ja mban me qeshme, Jo, e vazhdon lirshëm me Benita Benitën. toksik të dy, toksik, Po, edhe po, toksik të jo, dy. jo, po, edhe kjo atene, edhe ku i thash tash ti tha, ha, ja bash, që që këna në qu, tha lutut petla. Thash, jo, petlat jemi t'i bo vetë. Thash, sot dikur si këshy këto petla. Jo, edhe aktori, tha, kur të puthët me aktor, tha, nesi ta Ama shkon ata me s'janë burrin e aktor. vet. Thash, ai na këtu në aktor, Ata ai janë na në reality show. këngëtar, ata janë model, ata janë Kjo figura aktrim, a? publike, aktor A, nuk korrekt? janë. A vlerësohet këtu aktrimi? Ti nuk u tregove lojtar shumë i Po tash dobët. shumë shumë situata janë këtu. Unë u tregova? Çfarë ka bërë ky? Ku, hajde? Momentin me Elionën. Pse? Pse çfarë i the ti Elionës? Eliona mu të shumë, mu tha ti nuk je shembull, tha me fol këtë fjalë, se limi ty të vlerëson, tuk se limi ti pasan thonë ato fjalë, ngom. Ku kry, mas një orë e ardhe Eliona, thash Elion. Por ka Edhe je shembull shembull e që të shikojnë femna që me 15 18 vjet, thash, t'ja nis me cigare, po s'po ta përmeni, thash se është personal. Jo, cigarja s'ka lidhje. Se nisi, se nisi, thash, po e dyta, thash. Qysh o mundshme, ti pi fillimit e din, thash se Klodi, Klodi ka femër. Ka femër, thash, ju gjuesh, e dyta, thash, ajo nuk ka shembull. viktimizosh. Viktimizosh edhe në gopsh, ka i thash. Edhe i kërkon llogari Klodit. Edhe, thash, halo, vun, kur Klodi shko te Benita, e lun me ty, Jo, vjen me ty kur do. s'bëre këtë. Edhe nisi me kajt. Po s'bëre këtë. E shka thash? Tani, paraprakisht, ti mendon që Eliona po e shfrytëzon këtë pjesën me Klodin? Nashta po, nashta jo. Si ndoshta jo. 50-50 e ka Eliona me Klodin. Edhe e ka emocionin, po e ka edhe shfrytëzimin, se e ka pa që ecën për prime. Nashta jo, nashta po, okej. 50-50 e ka. Edhe me mua ashtu. Hajde vazhdo. Atëre, Po jo, jo, në 50 me mua, momentin, për më që në momentin që ti ja hap këtë bisedë pra, i thua, e ka më shumë me Benitën, se ka me ty, se bëri këtë, kush ja solli tortën, e tjerë, e tjerë, ti je pasist që ajo ta shfrytëzoj këtë. Të nxjerri dy pika lot dhe të dali prap Në prime. Ajo që ka dalë deri tani. Më mirë të dale. Diskutohet dhe njëri vetë kapaku. Valla, jam valla, shumë iki që okej, ashtu s'du po. me dalë me prime edhe jo e një Një po me këtë sekond, prime. ore, bro. Dale një vetë sekond. kapaku tamam, se është pjek situata më shumë Ore, tani. një sekond. Okej. Pra, ti në një farë mënyrë, në vend që të mendosh për veten, ti Jo. Ama dhe ky e Ah, nxjerr bukur veten edhe labi, e di pse? E, a di çka do më thonë kjo? Se këta si komentues të Alba, situatës e nxjerr a di veten çka do më thonë kjo? super opinionist. Alba, a di çka do më thonë? Jo, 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 shumë interesant çka tha. Shumë interesant çka tha. Ajo po. Jo, jo, Hyki shka, go, go. Hyki po thot, dhe me këtë ja kallzove një këshill. Ruaj. Jo, fare. Çka Jo. thon? Prapë se kuptove. Ti po jep vëmendje për dalë në prime. Po më fal. Me që po e shfrytëzon situatën Ti ajo me nuk po i Klodin. shfrytëzon situatat favorin tënd, por ti po i jep asiste lojtarëve të tjerë që të dalin ata. Po Ama qysh? Hygerta edhe A- ky Për s'ka mua si ta këtu, shfrytëzojnë favorin e vet se ky Ajo mu jo gjoj, s'ka jo. për Jo çfarë në këtë rast, viktimizohet. të mendoj për këtu. gjëra tjera, po them unë, Po, jo. po gjëra tjera jo s'ka në çfarë rast bëjnë me Ludo dhe Elionën. Labi, e di pse? Se dhe Ludo dhe Labi janë njerëz të fortë të rritur, s'kan për çfarë viktimizohen, Ore, ajo s'kan edhe mund mos ta romanticitet, shfrytëzoj s'kan këtë dhe e ka mashtrime. pëlqim të pastër dhe e ka. 50-50 e ka, Ama, për mendimin tu tim. duhen menduar të dy skenarët. Në rregull. Dhe në momentin që ti ja jep mundësinë që ajo ta luaj këtë, mbase dhe s'po e luan, mbase e ka dhe reale, po të thash, duhen mendu të dy skenarët. Në rregull, a thoj, po të është Ti strategjikisht ke bërë, i ke dhënë asist një kundërshtari. Atë do më thonë si pas tjena, s'po guxosh me fol më në vetë Unë hiç. mendoj Edhe me- Jo, strategjikisht. duhet mendosh ç'a ç'a po thu. Po në rregull Hyki, si pas tjena, po duhet me ndajt shujt, mos t'i thojmë ative mendja, ative Jo, me pra, mendja. duhet dhe- mendosh Big ç'a Brother thua. kalon. Alba, unë si Alba Duhet them mendosh që ç'a thua. Ludo dhe Labi kanë bërë mirë që flasin opinionet e tyre, se edhe këta tregojnë aftësitë e tyre si analist të lojës, dhe kur del prime demaskimi i dy lojtarëve, del nga kush? Nga Ludo dhe Labi. Edhe sot e Merrni kuptova, meritat e sot e juaja. kuptova tre demaskime. Ajo Edhe s'dem- Leona ai vërtetoi, tha s'demaskoi Ludo tha unë i asgjë di shumë në sene këtë rast. se jena të botha skema. Ai Thash nuk bravo. demaskoi asgjë Vazhdoni në thash këtë me rast. pite me petlla, thash se e, që sa interesant. Kush demaskim tjetër? Po nuk demaskove Që- asgjë në atë rast. Hajde të Ky e ka peshuar n- disa A argumente di shkon me konkrete fenomeni? që ka rënë A bluff di me shkon veten ata. fenomeni? Këta se po folin non stop për deska, deska, des, Demaskim? demaskim edhe skema. Po. Pju gjun Albe se Alba është në kavun skema. Por publika pe din 100% se kush është të lujt skema, Po. kush është të vujt, kush është të lujt strategjin, kush është të lujt hygi, sa është në larg Arditi. A jeme mu shtu? Ja skemat. E, që skemat? Edhe tensioni 140, E di 150 bre, javën e e kaluar. di bre. Unë tash ti ma ke smu kry, më ke nervozu një qenar, po na duhet me i do senet. Ki senet mira, ki senet. Unë tash Hygi ty të kam brojt 5 Asa herë. do doja ku t'isha si taj kon- diskutim me 5 herë të kam brojt Hygi, jo më mirë si kon sa të 5 herë tash të kam brojt Hygi ku si kon ti prezent. Dhe prandaj Ata- Alba kur jam e e vlerësoj. mërzitur, kam shku te Hygi dhe i kam Qartë. marrë për bas fjalët e Hygit. Kjo Edhe kot pse Hygi se kupton. Kjo të këshyrë si kundërshtare. Po. Por Sigurisht. fund ditës on jeri. Po këta shka ti lujt do skema, sot unë përmenë, thanë, ina të lujt petlla, thash luni hala petlla. Ata ka rënë në gropën e vet. Që E për ti, vëmendje tho sot Lodri është për strateg, lek, vallaj, po bjen keq. dëmtojnë edhe dikë të dashur që kanë përjashta, si Jo rasti me, i Klodit. ajo harru krejt. Po. Ajo harru. Edhe diçka, Limi tha mirë, tha mos harro, tha se ti tha po luni petlla, por kur del jashtë ajo femna jote ko me të pyet se çka ka Po ndodhur. Limi ç'a po luan? Petlla. Me që Klodi po luan petlla. Strateg, Limi është strateg. Direkt. Strateg. O, tani, këtu, Se edhe ai ka petllat e veta. E, Limi pra. për lu strateg se Limi ka ardhur ka thonë jam single. Ai single, unë Edhe single. Klodi Ama nga s'kishte djesia thënë qa unë ndjem ishte. ndrastume. Jo, ti ka, po, se ti Vërtet formalisht jena single. nisa e kam kuptuar. Ama kur është diçka jo e mbyllur me Kërkoj mendjesi, falje, kërkoj falje se me me njerë që atë ditë kam reagu shumë shpejt, kam mendu se ai s'ka kur fare interesi, është shumë i ftohtë. Por me shikimet e tina, e sjelljet e tina 2 3 4 herë sot ku i fola unë për do sene, e kam kuptu se po të vlerësoj ki, po i vjen i nati me Wallahi, thonë, do edhe në ka real. frikë pi dolgjës. Edhe shife, a e pa ca reagova unë Edhe që ka frikë pi dolgjës. nga loja, Se dolgje shua pëlqen nga si femër. dolqja? E të ruhet për mos me hu. E pa të living O, room? Ludo. Labi, a e pa Ludo, a e pa të regojani ditit dhe Jurgertës? Erdhi te na, me njerë. Sa tha shumë që po më nxirr në kall nga loja se risi pikçudice në mesin e diskutimit ku dua me marrë unë. Aj, edhe çka? U çu, iku. Ludo. Limi me Doxhën. Betoni e ka po vetën gropës. Okej, mos thuaj, ama Ludo. Po. Ludo, të lutem të regoja ditit dhe Jurgertës, e ti la. Edhe pak vetës, e keme kuptu pse. A e pa që sa reagova unë që këta, ky po më nxirr knockout nga loja, fap, u çu nga divani? Bravo. Se po rri si pikë çudice me dolqe non stop aty ku du me marr pjesë unë diskutime. Edhe s'po rri. U çu, lëvizi qarkulloi, edhe erdhi pastaj te ne. I kuptoj unë të sana. Tani, të lutem. Amo ti du ti du tash. Unë nuk e di ai çfarë po bën për momentin, po mua ma ka shkatërru zemrën. Sipas teje Dolce ka fitu dje? Jo. A ke ti sot çka na ka thonë mua Labit? Jo. A di çka na tha? Jo s'jeni kërkushi, s'keni vlerë për mua, jeni zero, unë jam kështu, unë e kështu. Ty që të tha, Labi ti tha dhe një fjalë që ishte. Ja, ja, mu më tha, u sqarova me ato. Ore, ne ishim të tre, unë isha në gjendje emocionale Ja, ja, ti ishe, ti ke ardhë ma vonë, o ti. Debati ka nisë me motra, debati shumë i madh ka qenë sot. Me motra të më thënë ti, ti ki, ki po farën në Serbi. Për me Dolqen, a, kështu të tha po. Dolqe? Jo, kjo, motra. Motra, ti ke bo po, farën në Serbi. Po, 100% ti ki fëmijë atje. Po. Ja nisi apet. Me të gjujt aty. E dëshë me të po rregull, hajt. Ça me thënë? Ta vetë po ankohen pse përdorin informacione nga jashtë dhe vetë po e përdorin po të prekin aty ku s'duhet. Te familja. A u sqarua, e ka dal, a e zonja ka dal me video, e ka çu grues teme, që video. Po ça sqarua aty aty janë të çuditshme. Kur ishit të pestë. Me grujen? Jo, jo, po flas për këtë rast, se pash ishte ti, Ludo, Alba, Dolce, Ore, unë të lutem, ta them unë diçka të lutem. Isha unë, Labi, Ludo, dhe këta të dy po më jepnin këshilla se e panë gjendjen time emocionale të dobët. Sigurisht. Erdhi Dolça me Limin nga jashtë, na panë gjendjen tonë, u ulën fiks te ne. Unë i thash këta të dy tani rast se kanë pak respekt për mua dhe për gjendjen time emocionale, shtëpia ka 100 milion ambiente. Mos vi këtu fiks përballë me ne. Rri pak më larg. Se ata e di shumë mirë që unë po ju largohem. Tani mos ma hajdeni mu ngjit. Ajo nisi, a ju na e keni sjellë në majë të hundës kush ju duron juve. Po i thash kur ti nuk po na duron neve, atëherë mos hajde përballë nesh. Jo, ju s'më bezdisni fare, më fal pak po bie kontradikt me veten. Ja përmenda edhe një herë pjesën që ishalla vllai i madh i nxjerr bisedat që m'i ka bërë Dolçja mbrapa kurrizit Edit që ka thënë Limi ç'asht Limi si mashkull s'është asigjë ti ku e ku je si femër, ndërkohë që unë kam qenë ajo që i kam thënë Dolçe unë kam ndjesi përveç ndjesisë nuk është ai ai lloj mashkulli që ju e njihni në publik është shumë më shumë se aq ja kam thënë unë se unë s'ndikohem nga opinioni i publikut për Limin unë e kam njohë Limin vetë personalisht nga afër dhe e di vlerat e tij si mashkull kush është, nuk është thjesht një mashkull i kulturuar në të folur dhe i mençur, është super familjar, është super shok dhe ka një super zemër të mirë, bujare dhe të dhimbshme si njeri. Se Dolça i përmend vetëm këta aspektet sipërfaqësore në sjellje që i ka. Dhe i thash Dolçes pjesën që ti mund të jesh i thash sinjorita, se po e përmend vazhdimisht unë jam sinjorita, unë jam zonjë. Thash ti mund të jesh zonjë, duke përdor fjalë të bukura dhe me kulturë. Ama i thash veprat që i bën, gënjeshtrën, mashtrimin, skuthllëkun dhe pjesën e dhunës fizike dhe kërcënimit, unë të paktën këta gjëra nuk i bëj. Nuk kam shku unë ta gënjej Dolçen për një mashkull tjetër, nuk kam shku unë ta mashtroj, nuk kam shku unë t'i bëj skuthllëk. Edhe ditën e prajmit që ai nxori duart, tha shumë mirë, Dolçja u çu nga vendi vet, shigjet te unë, m'u ul tha, Alba, e shef, mos u mërzit, ka ardhë do bëhet çdo gjë mirë. Çfarë do bëhet çdo gjë mirë? Ajo shkoi i futi turin te një mashkull që e shajti si mashkull. Dhe para Limit thotë s'është e vërtetë. Tani çdo kush le t'i mbajë përgjegjësitë. Dhe kam thënë ishalla Big Brother i nxjerr ata momentet, jo se për xhelozi, po Dolçja si lojtare. Kaq. Hygerta t'i kam marrë parasysh fjalët e tuja, pa une kam pas fuqinë pas prajmit që ndodhi shoku i parë që Kosova, unë nuk i kam shku fare Limit mbrapa, dhe unë prapë sot e kësaj dite nuk i shkoj Limit mbrapa. I Ludo! Ludo! Ah, Mixha! Ludo, li? Kush tunaj? Ore, që të e fitohet! Oh, Mixha! Mixha jam, ha? Origjinalin nuk imitohet. Shëndetje, respekte, dikush, tunaj. E, Ludo. Faleminderit, Tunaj! Faleminderit, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. A do të apet familje, mos zotë. Faleminderit. Shumë bukur ta pas ka sjellë. Prit, çfarë thot ajo me Ziza? S'di, s'po më me lexu çata mo. A emri, djali i axhës. Miku. Jo, Minush Tunaj. Kërkon Ajde urime drejt finales. Faleminderit, faleminderit. Fitorja. Faleminderit. Është është rezervuar me fitorja. Faleminderit. Po shumë ti kena marrë u, ti, Labi, Drona deri tani ne të tre. Bashkë edhe me Edin. E keni pa që ne të tre dhe Edi kena marrë më shumë ti Drona nga që. Jo, në vish dy të. Ti dy, unë dy, ky tre. 2 e 3, s'di. 2 a 3, po. Edhe Edi 2 a 3 ka marrë. Një, një, ej, nalu. Ai mos vjen. Iku më. O, miqa, mi kush! Pa i kërë ti. Do djem të axhës po E di, e bëjnë, di, janë po. pasur pas Gjermani, më kanë haru. Grazie mille, Që të tregohet shoqënia edhe axha. Faleminderit. Faleminderit. Në gabimin e parë vijëm. Po ti hapi çdo njeri. Përshëndetje me një kohë, bacin Mikush Tunaj, hajde. Cilën? Cilën Edhe më dush. barri shuplak se la. Ajde, ajde. Prit, të mendoj. Ato 1200 më kish quajë? Po, po, 1200. O, mi gja Mikush, që ose si dhojnë shok 1200, du të timë thonë. 076 22 90 417. Hajde këno kohën. 076 22 Hajde një kohë, hajde. Hajde, për, për Rolandin e ke kënu, hajde. Hey, hey! Ja, me gra, po jo. 60 o 68, na u hap lajmi, o i vërtete, na u hap lajmi, o i vërtete, si në radio more shtu dhe gazete, se gazet more shtu dhe radije, Suare kona u majt me dhije, Suare kona majt me dhije, për flamuri. Kuqe zije, përshëndet. Kush jeni so lufteni ma i pari, në Prekaz dhe Jashari. Jemi vllazër, jemi shqiptare. Ja, moret për flamurin o, Ai moret të në kombëtarja no he. Bravo, bravo, Labi. Familja Tunaj. Hajde familja Tunaj e gëzuar. Se na ikën më ditë. Diti, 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 ah, diti, diti, everybody diti, eh, come on. Everybody, hajde diti. Aja, diçka dashur e tjerë me thonë. Drono, vlla. Dron. Kush është për bjondën? Biondi, biondi. Të dramatizo gjona. Po e pse sa... Ishte Lundrimi, ja? Ah, sinjal, vetë hyrë, vetë! Daja Ljolin, daja. Ajo lojën dhe. Thank you, Daja. Ma, thanks, Labi, shumë. Vetë ke hyrë, Ja, ja, mesazh shumë i ja, ja, vetë ke hyrë, vetë ju e luajmë të daja. Është një lloj informacioni. Yeah, I know. Ai, she know. Doja. Love you, Daja Brahim. Che bello. Fjalët e Ludos. E marr doktor. E marr doktor. Wow. O Dajo! Fale, fale. Qashtu, bravo qo. Fjalët e mia. Vetë ki i, vetë luaj luaj. S'po ngojnë. Këtë fjalët e mia. A për vi këtë fjalët e mia? Thank you guys, thank you guys. Thank you guys. Fjalët e Ludos. Intense. Sa tani për mos keni hyrë të dy? Hajde, hajde. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. E, Hajde, çfarë është marrë ajo? stresi, mërë se më kja haru. Ah, shpinën ma qitë pivenit, o vlla. Ka mërë që ajo forcë më ta si ty shpinën për venit që më pikë forcë më nejtë në kom në po Shumë taftë. Vetë ke hi, Of course. vetë ty e lojën. Ka thonë doja fjallët e tona. Ha, Unë në sajna. Po qatë Me një- me një fjalë. Jam krenar për ta, e du me pa të në herë të lumtur. E pse më rëkit po më dojnë? E, e ki gjaku. Po më rëkit më respektojnë. Shkrine, krejt. Po të në replik jo më, atë më lanë me Me fol. qenë e vërtet, jo mërë kur të bojnë, kur të bojnë fëmijë me ta, ta bojnë shqiptar. Edhe i kundër, a ki pas Skënderbeu, e kanë çu Turqi, po s'ka mujtë ku gjo mi bo. U kthy, apet e kanë mbrojt vatanin e vet. Me mujtë qështu me bo, po s'muna. Sepse unë, fundi fundi, apo thu ti qështu, mirë e ke, baje qështu, thuj se po. Ama unë e di që nuk është e vërtet. Edhe ka me dal, kur dali për këtushit, unë besoj që ka dal video, ky e din, po s'po tregon, edhe ma tha gruje që ka dal zonja, edhe ka dal ai zotniu, u sqaru gjithçka, Ja. ri rat. U sqaru gjithçka. Jo, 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 Ama jo. ti kime, a di qysh kime pas, Jo, qyre, jo, qyre, jo. apo më dëgjon? Qështu ta e ke kokën që tash. Kur del e vërteta, kur ka me dal me fakte, krejt. Me çfarë fakte? Me dhe, kime shku kokën kështu, edhe pres prej teje me më kërku falje. Na, kur dalim jashtë, Fal. të qyrim ato. A dynën po dënë mja bua? Morë? A dynëna? Çka? Pa tjetër, ADN ka me dalë ai djali axhës me tregu historinë, ka me dalë, aja ka dalë vetëm edhe ai djali axhës, pisi, e kushërit largë e kam, po apet djali axhës, është është fisim. Është edhe unë jam fis Bytyqi, po ky është e katërta apo pesta dorë, thirrmi për dekje, thirrmi për për darsëm, ë çfarë do që ndodh, janë aty, jemi aty. Me qenë se me qenë se Bela është shumë burri mirë, baba i tij, shumë është burri mirë, por e ka një djalë që katastrofë, ç'a mi bo tash? O vllai madh, janë edhe sa Ama gjëra këto ti që ki thënë, Nuk e besoj këtë, edhe Ana, dëgjoj, nuk e besoj. edhe po ti ku, Je tu më fol fal, kot, se ku je tu besoj. kap ti që kjo? Nuk e besoj. A pse po Dul- kapesh? dulën A ke ato ndonjë lojë llafët, tjetër? dulën- Po pse po dulën kapesh me llafët nderën e ato, familjes nuk di. teme? O, o, veç një sekond, veç një Pse? sekond. Hajde. A, Jo, jo, për sa, sa i përket nderit të familjes tonë, Po. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Sa i po ka- përket po, hajde, nderit po, familjes po. tonë, mos përmend familje, jena të fol Po kjo është individ. nderi, kjo është O, nderi. individin atë fol, aja herë të Qa? mbrojti Po. ty zoja, shumë Po edhe mirë. qa tha ajo? Herë të mbrojti. Po. Herë të mbrojti, Edhe çka çka tha? tha të kam mbrojt. Me një Edhe fjalë çka të tha? kallzu që të kam mbrojt. Po? Pikë. A tha u sqaru gjithçka? A i dëgju të ashtu apo jo? A i dëgju të ashtu? O la, Dolce, erdh me të a i mbrojt. dëgju u sqaru gjithçka? O lej more këta se ti je tu fol me mua. O, prit, bro, O, ti erdh me se- të mbrojt ajo, ajo ty të Jo, mbrojti. jo, a- Ajo Fal, u ka zgjidhur. Jo, qa tha gruaja Ajo ime, u ka prej javës zgjidhur parë, nesh, erdh prej të javës parë mbrojti. thatë kanë punë e di të vërtetën, edhe e di se e kam edhe telefonit tënd, edhe e di të vërtetën. Ai ka ai ka thënë ç'të? E kam telefonit tënd, Ti, edhe di të vërtetën. Ti u dash me thonë, publiki dashtun. Po? Mu ma ka pranu familja jem. Qa? Gabimin që e kum bo se kitë Cili- bëjna fal, gabimin. cili gabimin? Që të gabimin që e Cilin? kum bo? Që dul këtë? Cili gabim? Ma ka Që që pranu të kjo, familja jem, kjo do me vështim ma ka mu, pranu do me familja vështim mu jem, që unë për me kum bo. falni, E kum bo gabimin. Cilin? E kum bo. Pa be, një Familja fëmijë ma nuk ka është pranu gabim. kaq. E jo ti me, me ranën jo. tjetër me arsytu. Cilën me rënë? Është, kjo është no good. Jo lab, lab. Që s'po t'vjen marrë, marrë? Për qa mu marrë marrë mu? Për qa mu Po marrë shka marrë mu? zotën turp. Mu për çka Turp marrë, koftë. për çka? Valla turp. Për çka? Që ti e shku e ke shtu Çka? farën anej, marrë Ku? mu marrë mua? Unë e kam bo farën atje. Po, po, po. Unë e kam shku atje, po. Po, po, djallë, po. Ti e po, thu këtë, a po kënaqesh? Po, po A po kënaqsh na kënaqesh? jo, më çfarë të kënaqesh? A po kënaqesh? jo. Po thuj. A po thu ti ishe? Po thuj, kom Çka? bu gabim. Cili gabim? Ma ka pranu familja jam. Fal, cili ditën e gabim? mirë. Pa, a boll ka, a nuk ka boll shqiptare që me shku në me atje? O ti mund është me thonë, o gabim, kum gabu. Ajo pse ndodh, me gabu kur ajo unë kam sa ndodh. bukura shqiptare O, me dash? Ajo ndodh, ti Me mos mos dash. muno tash Po ti me pse, thonë, mare? po e dina që ka shqiptare shumë Qysh? bukura, apo te ki edhe grunit, s'ki nevojë për shqiptare Po tjera. pse me pasu nevojë për tjetër? Kur e kam O, dy e ke- vlat ato që e mi din gabu, ti, që e kam dy ato e vlat din- bukurosha. Po, ato e din ti, o zotni, a e Po, a e di une? A e di une, më fal. O vetë famillike, Më fal, fotoja. A e di une? A e di une? Çka e din ti? A e di une është s'është? Unë. Po, ti e din 100%. Fal, a e di une? Po, ti Ti a e din? 100% e din. Ti, a e Edhe unë e din? di, A e po, garan, a e mos si? meno që- Më mos fal, meno që po e arsyton Më ranën fal, tënde o jashtë. s'kam nevojë të ti mu arsytu, as te publiku. Publiki mu Mm. që ti e ki pasur në 6 vjet, unë kum dalë sken kum fitu vetën e parë. Publiki mbar që 25 vjet. Mm. A e në rregull? Ki pasur edhe këtu rastin që ka gjyshën sërbe, po s'do të thotë që është keq. Gabim e ka O, rrit, ajo ka s'ka- ndodhur në atë kohë, janë Ej, martu. na nuk mujna, na nuk mujna me zgjedh gjyshet e Po, une, gjyshet e dëgjo- këtu. Dëgjo një sen, Nga- nga- dëgjo na një sen. përgjigjem për për Dëgjo një gabimet sen, tona, o, jo për dëgjo, e nderuara, për gjyshi gjysha dëgjo. çka ka bo. Unë du s'du me të dhënë ma shumë se po unë po të shoh që po don me dal praj vëmendje me nejt ma shumë këtu Mhm, me, ty. histori Me teme. si historia? Po, me cilën? Vallohi jo. Po mu, po që, O a, a, vallohi nëse jo. jo. Veç e E, vallai, ti, inshallah, një ti prime din, para, zotin. një pram, një, një prime para, të dul ato raste, edhe ti Edhe? po qosh, tani pe bën këtu UÇK, që kjo nuk Po, unë e kam lejohet. qenë familje O, UÇK. që kjo, o, ti Unë jam fam, edhe- kena këtu dikon Po, UÇK. pa jo, dhe krejt unë e kam kena. qenë vet. Një ditë kam shku me ushtru, më ka Sabit Berisha, më ka thonë ikse ma shumë ma e madhe pushka se ti. Edhe më ka çu deri deri fal. Me po ta tregoj datën maj 1998-ën, maj në fshatin Drenoc. Ti në Big Brother nuk mundesh po. me hi me lujt me me këto këto çaj ke shkrujt. Me po të më thonë asë UÇK. Krejt Kosova, krejt Shqipnia, ku janë shqiptarë janë UÇK. O po ty nuk të lejohet që të mrana me lujt, a e të kuptu se te, me te bo me luj, o te luj unë po luj me UÇK, po te shti në luj, te shti në luj. O, zot, i Një prime para të dul, anina e Serbia ka ka thonë, knena i ti kishe përshkruj në UÇK. Jo, jo, s'lejohet kjo, kjo, këtu e ki gabimin ma të madhin të. Ne, jo. ne marrim edhe miell, miell, ma, marrim, dhe më thënë, Kosova, mhm. marrim edhe prej Novi Sadit, marrin edhe shumë të tjerëve. A kupton ti domethënë ku ku ke kundër edhe fal fal fal. Ku ke kundër edhe finesit që marrin do diku millin apo? Mos merr me milla. Po që ti je kundër atyre domethënë, çka ka lidhje? Nuk jena të fol për milla, jena të fol. Unë jam shumë, jena të fol për ranën tonë. Unë Labinot Rexha. Për lojën tonë. Flej shumë rahat. A di pse? Sepse jam shumë rahat. E ti nëse don edhe një herë me marr vëmendje me këtë ngjarje, mhm. rregull vazhdo. Vazhdo. Jo, s'po du me marrë vëmendje po ti zero. Po ti, ti po do me marrë vëmendje. Do të ti ku ke, ti pas ke majt mu qirin, kur kom flajt me ato une. Po ta ke majt qirin, mos ma ke majt qirin. Kush pretendon se... Kush pretendon? Kjo. Jo, jo. Mori dul. Kush pretendon Çka i dul? Kush ka dalë të thonë? Mesazhe që unë e kum shënu dhe gruaja jeme ka qitë i ka postu që s'është vërtet. Edhe zonja ka dalë me video që unë... Ajo. Po a? Ajo. Pa tjetër. Okej. Gruaja jeme tani ka qitë mesazhe në telefonit tim që s'është e vërtet që i kena dimu shumë herë. Që ka thonë ajo? I ka thonë ajo gruas tënde. Pa tjetër. Gruaja vetë arsyetoi. Edhe unë kur kam bisedu ma herët. Kush ka thonë i pari që është fëmija jot? Media bre kanë marrë? Media, media po. E kanë marrë, e kanë keq përdorur. Po ka thonë ajo, ajo, ajo Serbia. Ka dalë me foton with family. Me këta dhe me fëmijë. Ajo, më fal, ajo e ka postu, e ka bo tag, jo vetëm mu, motrës atij djalit. O nuk po ashtu në toga tjerë këto ty, o dëgjo pa kam me dalë tash, unë e kam, a disa kam qef, a po më folë tjerë. O të tezës së të hallës, o, po vlen, kanë me dalë shumë sendet, unë e kam dëshira i djali me dalë, edhe unë e ftoj publikisht Vesel Rexhën, edhe që ajo Qysh pa tema, Stefani a Stefani, ju lutem, ju lutem me dal edhe me një deklarat, i kisha lutë edhe Big Brother, sepse produksioni është shumë i fort. Edhe me marrë deklaratën, ju lutem që kjo që është se kjo zonjë me informacion nga jashtë, është të më lëndu çdo ditë, ju lutem se është çështje, është çështje familjes time dhe deri dhe respekti dhe karriera ime. Ju lutem, ta merrni një intervistë, ta merrni një përkthim, përkthyes, i cili e njeh gjuhën kroato serbo-kroate mirë, ju lus, ju lus që të përfundon kjo edhe këta në të qesin pamuk se nuk kanë lojë tjetër. Besoj që shkojnë të premte se kanë ardhë vetëm mu reklamu teshat e veta dhe bukurinë që kanë, inshallah, i shtohet pasuria e biznisi e që kanë atë për çka për çka kemi ardhur për çdo kush. Ju lutem, ju lus produksionin, ju lus produksionin, ju lus doni media që jeni shumë të po. fort. Kemi analista, kemi kemi tus, kemi gjitha me mm. diskutu drejt për drejt, me një përkthyes. Jo, jo, kjo është deklaratë shumë të mirë. Ju lus produksionin, ju lus edhe doni dhe gazetar që me marr dikon përkthyes Edhe Vesel Rexha e keni Facebook ose Shpresa Rexha ose në shkojnë në Rahovec prej spitalit e keni vetëm në në thojnë ku ka Vesel Rexha shpijën në del baba e tij ose te xhamia Kadiri falet ai pesë vaktet ju lutem ose është nipi Bugari familjes Bugari ju lus që të merrni në të mshel kjo gojën një herë për gjithmonë kjo e motra saj se nuk kom pa më shtytëse më Më përfitues, përfituese. Qa po me kamera? Nuk ka, unë po unë pe lus kamerën. Unë pe lus produksionin. Se unë e di shumë shumë që janë të fuqishëm, ekstrem. Mm. Në të marrin të lutem në deklarat për Vesel Rexhës, a jam përfshirë unë diçka aty? A kam 1% unë diçka, vetëm që mu mu inshallah Zot do njerë më vret që ndihmoj, mm. se më ndihmoj për shpirtin tem, se mendoj për adinja tjetër edhe mendoj për familjen time. Mm. Ashtu që kam ndihmu shumë shtëpia që kam bo me shokët e mi, sepse nuk po du mi tregu emra e kështu kështu. Mm. Shumë shumë njerëz që kam striju prej qira që s'kam pas. Buk shkreta se s'kam pa e ta. O, o, lo, I kam lo, bo- lo, la, bo, I kam le, ndihmu këtë edhe Shkodër ku ka qenë. Dole, prej... Po, kam ndihmu edhe dole prej- tërmetin e këtu. Ju lus, prej ju lus, ju Shkupit lus, ju në lus, Shkodër. qaq. Dole Ju lus. prej Shkupit në Shkodër, Lus, o, qaq. lus si- Do më thënë se Ne, nuk mos- po më lënë rahat, mos bë tu ma këtu. akuzu ende për çështjen e Mos asaj. bë filma, Nuk Ole, kanë po, ditë e natë ku qonë kjo zonjusha, Ole, mos bë filma. pa, do më thënë kjo zonjusha me diplom, gazetare pa diplom, fal, pa diplom, gazetare, hetuese pa diplom, Se ofendon. Fal. Pa nuk po di, apo sheh që po ofendon. A di çfarë do të thënë ti? Bëj debat, fol. A di çfarë do të thënë me thënë dikush? Kjo nuk din me A di çka do të thënë? A di çka do të thënë dikush me thënë? Ofendon, ofendon, Me thënë dikush. Pas këqyrë. A di çka do të thënë me thënë dikush? Dikush. A di çka do të thënë dikush me S'din me një as në rol, a pse që del pirulit me një me të qit Media, munanu më jam luna i farë Jo, nuk ka nevojë. Vetëm ne ta marrin, ne ta marrin një deklarat për saj. Ju lus, ju lus produksionin edhe lus edhe media. Një deklarat zyrtare për zonjushës, ta zonjës. Po mos ofendo. Ranin që ke bo nuk të Jo, këta vetëm po kapin familjen time. O ty, ty, le familjen Non stop, ki bo farën, ki lon farën me sërbë. Ti s'po kupton farën, s'pjegojeve? Po, e kuptova pastaj. A di çka do të thënë kjo ajo? Për gruan time, ej. A di çka do të thënë për dy fëmijët e mi? E pash unë këtë, po unë s'jam askur nuk e gjudikoj dot këtë gjë. Ta nuk kanë nuk kanë lojë diçka tjetër, vetëm u kaftë nderi familjes time. Edhe të nderi im. Po nuk mundesh me kap 25 vjet karrierën time, o e ti çik. Sa çorap, ti çorap pas ki ndru sa këngë kam une. Ti s'ke. Bravo të kofti Po, për bravo, qash. muzikën, bravo të kofti, Po, nuk jam edhe ofenduese, për bravo. njerëzillokun. More bravo për Njerëzillokun. muzikën. Sa i A përket kupton ajo? njerëzillokut, largohe për muzikën, bravo. Unë jam për edhe njeri, edhe nder kam, edhe respekt. Unë lumi ti, unë A s'kam kupton? mundësi me Nëna kërku ime sa ti. kënaqet me emrin tem. O bravo. Motra ime kënaqet me emrin tem. Bravo, bravo, Gruaja me ime qa- kënaqet me emrin Bravo tim. të kofti. Me qenë gruaja ime kish kish ik boti. Kisha bë kështu. Hajde për mas. Jo, jo, po ta them. Mos Edhe më hajde marre për qoftë. mas. Mos më Marre hajde- qoftë. Mu mos më hajde për Marre mas. qoftë. Për mas mos më Marre hajde. qoftë. Unë e Mu pres për mas mos më zyrtarisht. hajde. Mu Unë për pres mas mos më zyrtarisht. hajde. Unë pres, Ti unë unë zyrtarisht, jo, ti unë ka vi pres ku të dush. Tash dul, kudo qa që të- shkosh vi unë. qa të Qa? dul? Kudo që shkosh vi unë. Qaq. A kupton ajo? Mos u bo, mos e trego hajde për vetëm. mas, Mos u Mos u trego zonja e mirë, Ik, ik, kur ti e di që si e zonja e mirë. Ik, ik, ik. Kupton? Mos e prek derën e familjes teme. Të lutem. Unë e fare nuk bëj me sërb. Ja, Nëse po. ti nëse ti E pom, ti e çka pom, ke e dikon, pom. unë s'di, pasha Zotin, po të ofendoj. Thoj se tash, mos më thu që ki bo fare me sërb, po don me do po don me debatu, ka po me lojtar të cilin mendon. O, Mos ti, u kap me zotri, mua. të dul ato Po, më ty, ti, a, A u sqaru gjithçka? Po të dul. A u sqaru gjithçka? Po të dul. A s'ke doni Pa diçka sqarimi, tjetër, doni more, ka ajo? me kriju doni debat, Sqarim doni ka ajo, ajo bashkëbisedim. goja të mbrojti, ti A vetëm me këto faleminderit, tu ka kap thuj me me kap derën, a di që kam fëmijë jashtë. A di që kam familje jashtë. Po, A di edhe që kam një- një edhe gjyshe një të ekstra dek, dul. një gjysh të Edhe dek. një ekstra A di që kam do agjallar, a kam da dajallar. Ti, ha ha. Bënë Edhe do një tatu ekstra këtu se dul. duken bukur shumë. Edhe një Po. ekstra dul një fëmijë. Qysh? Edhe një Me fëmijë kon? ekstra. Me pas, unë e kisha qenë shumë i lumtur, po s'kam i shkreti. Po sa që një qik kisha pas, o, isha kon më i lumtur botë. A ndëroj me pas. E bën ajo. Edhe çdo kush që ka nuk është e keq, se se fëmia nuk ka faj. Fëmia është i Zotit. Absolut. A kupton? Ti- Ama nuk ti kam. se pranove, Pa bre. nuk kam, po si me pranu diçka që s'është? Po, po, A ta do të pranoj? pranu. A po të kënaqë shpirti me të pranu? Pranoje. Thu jo, A ta pranoj? e kum bo. A ta pranoj? Jo, ma pranu familja. A ta pranoj? A ta pranoj? Jo, ti- A të kënaqë shpirti? Po. Që për ty po? Se më Për ty. nuk ma kënaq Pa nuk shpirtin, është e mu me vërtet. pranu. A kupton Se ti ajo? me- se ti Unë ma e kënaq lus shpirtin, produksionin, mu me pranu. edhe do një gazetar, ne ta marrë intervista asaj zonjës, po dhe Veselit, edhe tregojnë historikun e tyre, edhe inshallah të mbyllet goja e ty. Ajo zonja ta, Qaq. ta kish postu foton, Po qysh? foto është, o ti e ndershme, o e nderume, o e respektume, e privilegjume, Zotit run inshallah. Po, mos ndam, fol bre tamam dil tim, pa jo, që, dil me unë ta respektume, them, të bumë, unë ta respektume. them që jo Veç vetëm fol, unë që kam dil tim. vizitu, po kemi qenë shumë familjar të tanë për mi ndimu, edhe mi, k- mi përkra, me bo foto, me përkra, pa tjetër, se s'është, a, a dalushme është me bo Gjithë foto? familja. Po pse jo? Ja, pse ka Sepse thonë- për çka kësaj me pranu ai, se se pranoi kja ai. E tani ti shkove me dalë në foto. Njeri ka ndikuja ka thonë 100 euro, për ata ajo ka thonë të dua me mesazh. Të dua, kush ka thonë? Mesazhet që dolën Jo, unë i them shumë herë, jo, çdo kujt të them të dua. Jo, unë, familja ti. Po qyre, kam qyre, unë e di, unë e di që e ke rrezik edhe me najtu. Jo, unë e di edhe 2-3 javë, 2 javë ani. Unë e di që po do ti vëmendje, këta dy, më fal, të lutem. Vëmendje për ti e zumë, do zu debate me ty. Po i ki pas sa dush vëmendje. Ti aty ku i tregoj njerëzillëk, kurse s'ke njerëzillëk. Ti tregoj kur thatë kum qitë me kajt, kur ka diçka për bereqet. Jo, jo, me shti me kajt ka shti Gerta, jo. Vallaj, zote, zote, është turp, marre. Kësonja i the që marre, jo mu. Ti i the Hygertës marre, jo mu. Marre do të me të orë, the. Jo, unë s'e shoh, jo, kur si kam thënë, mos Kur si kam thënë, marre. Lab. Kur si kam thënë, as unë unë asnjë asnjë moment s'kam thonë që e bën ushqimin e keq. Ja, pas të ke thënë. As Hygerta s'ka thonë. Qita me kajt dje. Një bretin e këtushit me mujt. S'mu një bretin e këtushit me mujt. Breti jam unë këtu, ati breti edhe finale më keni, juve ku mi përcjell, edhe s'keni mu duki, që kur që s'keni bo. Qëtu jam unë. Qëtu. Ti a? Qëtu. Kush të ka thënë? Unë e di që jam breti. E ka po ndër. Jo, breti jam këtu. E ke po ndër? Jam kon dhe do t'jem edhe ku me dalë deri fund breti. A e kuptove? Pa shohim dhe pse, po do në me knaqë? Flasim apet. A pse ju keni me dalë breti, a? A për në keni me fitu diçka? Flasim. Hajtë marrë vlla përgatit një tesha për sot se prapë të shkoni. Hajtë ka bëna naj buk, Përgatit një, urno? Bëna naj buk. Që? Apet, në më Se jam shumë unë. Apet, jam shumë unë. Janë dashër keq. Dashër keq. Dashër keq, po thëmë bëna naj buk me unë, se jam unë ta. Pa pse po bëm, pse tu, pse tu me këtë, me këtë injorim? Qa të ima i miri? O, me injorim, unë të dim pretendencë që po don. A u kry kjo tema? Tash bëni temë tjetër, bisedë tjetër, krijoni debate. Hajde pra ta, po dëgjojmë. Hajde po krijojmë debate, kur ti e kupton çka është debati. Unë e di më mirë se ju. Ti nuk e kupton çka është debati. Po çka më bën me ti, çka është hulumtimi? Ti ti të bë pyetje. Hajde tregoma. Hajde tregoma çka është rezilienca. Tregoma çka më bën tash. Nga mbradash po lypshin mësus. Ha? Mbradash. Lypin mësus. Nuk kam nevojë se unë kam po, unë kam nevojë për punëtor se unë kam biznese. Që ti s'ta merr mendja. Biznese, muzikë, orkestër, dasma, nëse do me majt kablla. Hajde një dy motra. Mani kablla, ndihmoni për me marrë zuçnika. Pse po Kabel. Kush po të thotë ty që na jena për me bërë kabllat e tua? Po çka me të bëhet, se keni nevojë për punë. Hajdeni. Çfarë burri je ti? Burri? Çfarë mashkulli je ti? Unë jam mashkull edhe burri i Laureta Rexhës. Që i ki përballë po. dy femna, dy po. motra të reja dhe ju thu hajdeni bom një kabllat mu. Po nuk po di, ju po thoni, mësus që këta me të ofendu, s'ka problem. Po le, mos ja merr provimin e kërkuar. Këta ta kanë nevojë mësus atje, domethënë ofendim. Qysh ofendim që ka nevojë për mësus, po ti më bën mësus. A e kuptove çfarë? O Ludo, rri që tu, le të thesin. Këta me të ofendu, mësus çfarë? Ti si ushtari i tij. A kupton? Jo, jo, është nuk kanë dëshmitar. Ushtar, po ka që mungua, mo, s'ka, unë e kam mendu, çfarë fol. Me të ofendu këta nuk ka problem. Aty. Qysh mësus? 25 karrierë, 25 vjet mendon që unë kam nevojë për një rrogë roza. Mësusin, si e bëj mësusin edhe kam rre, unë kam fol me ta dhe bradash. Ama te nuk mund të keshe dje për Benito. A çka ke bërë tjetër? More çove. E, keshe. Po, po. Ti e tradhtove shumë të veta që ke qenë gazetar të tyre. E tradhtove. O, la, mos u viktimizo po. kot. Edhe prej sotit nuk e ke më shok ata. Oj viktim. Ki me bë. Mos u viktimizo kot. Kjo është mos u mos u viktimizo kot. Çaq, çaq është me juve. Se ke hup 8 po. marsin, e ke hup 28 nëntorin dhe 17 shkurtin. Mos tani ti. Tri data ti ke hup ti. O, s'jam unë tre data. Unë 365 ditë ka. 365 ditë ka viti. Unë kam 150 mbrëmje. Festën e flamurit e ke hup. Se është flamuri vetëm i joti, ti s'di ç'është është flamuri kuqezi. Okej, nuk e di. 17 shkurtin e ka. Hajde, mos ma bë pyetje. Ti s'din as ti s'din as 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 Skënderaj, as Prekaz kur u bë lufta lere më tjera. Çe je prej asaj anës. Edhe ta me Berisha, çka ka lidhje Berisha me Drenicën? Ku mjeti mu çka di unë ose çka di. Ti s'din mas pari cile radioni dhe po cile. Po paragjykoj ku e din ti? Ku e din ti? Edhe kush unë e di. Të e bë që unë e di. Ku e din ti Ajdina na se dina. Ha, a kupton unë e di. Plus edhe është profesori im, i cili ka qenë moderator aty. Profesori i muzikës. Është i Kumanovës. Në malet e Berishës, edhe era e parë. Çaj të kuptoj Ta tregoj që ta kjo malet e Berishës. Edhe plus kam do tokë aty nëse s'keni ditë, nëse keni nevojë me blej hajdeni. Ti vëlla krejt me kallaj e ki, sa del jashtë e ban testin jam shelgojnë krejt. Jo, tash del tonën, unë ta garantoj që kjo ka me dal, edhe kanë me mbyll ta. Pa dal testi s'po. Veç testi, testi kur bëhet. Ka me dal, se dyshime, dyshime. Jo, jo se kemi keni familje mu me ditë ju testin a vetëm? Kush jeni ju? Mos na bëj budall. Mbylle, mbylle, mbylle. Dyshimi ka dhe shele jote. Shele. Sa që po ta rrejë për nas. Edhe ta kanë mbylle, mbylle, mbylle. Dyshime kanë dhe shokët e tu. Shele. Edhe shokët e tu. Shele. Edhe Ludollia ka dyshime. Jo, unë thash, ja, ja, u thash, testin dhe ta banem shelet gojë. Po. po. A më pa test, ki dyshime. Ti mund, ti kujtoni që mu uri. Nuk e di, s'e që me thonë, ka thonë që ky ma mirë u dash me dojnë me thonë. Se kum ditë qa e ka, Po. Është a serbe çka? Edhe Ludo, edhe edhe test. Ajo kanë Që po ta rrëzoj, po të thotë bravo. Mos më mbrek. Unë kam diçka ka thënë. Zor, zor, unë diçka ka thënë. Jo, jo, na kena pas muhabetin fell. Unë kam thënë, unë kam thënë, me mgu ky mu testin, qofse. Ka dyshime, u dash me thonë, që, ku me ditë është e Bosnjës, e Kroatës, e Italiankës, ç'ta kam thonë unë? Po. A kena fol llafin? Po, bas bikut, apo? Po, bas bikut. Ama këta po shfrytëzojnë Bas bikut kena fol. Gjatë bikut. Mas bikut më merr Gjatë bikut është për shfrytëzuar Mas bikut s'kan Në mas bikut ama s'kena pas debate. Pyetjet ja kam qit. Pyetjet ja kam qit, tash mu pas kon që ti. O, unë e zgjedhi kur unë e du me Aty në rregull, aty në rregull, s'përzina. Unë kur du, ai cili dje, a nesër, a mas A mos përzina unë aty, unë e di çka kam thonë. O të kam thonë s'përzina. Hajde eksa ti për ma shumë. Unë thash, gjoftë të do me pështu veç teste e pështën. Me test jam shilgojnë, krejt dhe do kry. Po, po unë ja kam thonë çdo fjalë. Ja kam thonë edhe unë. A ne shka mi thonë më shumë, që ja përmene këtë javën. A unë nuk ja kam thonë në mënyrë sikur këtu, këtu ka drejtë qysh dush mi thonë. Unë ja kam qitë pyetjet dhe i kam thonë, lab, qoftë se nuk i... Se çfarë mënyrë i thojnë ana? Mënyrë, qysh keni që... Qysh e dujnë ana? Qysh e doni jo dhe? Po, mënyrën tonë. Te Po, unë e kam qitë pyetjet, unë e kam qitë pyetje përgjigje. Ky e ka me pyetje përgjigje tipin që ashtu, na e Ja, ja, unë jam ulë me ta nesë, thash lab. Mu pas konë si ti, thash e kisha bo qështu qështu. Pa, u qartë. Thash rregull, thash atëre dyta varianta, thash, bane testin, jam shirë gojën krejtve. Pa test, thash kur kush ka me të besu. A që që keni bo mënyrën e juj, është në rregull, a thash keq? A thash mirë? Jo, unë pyta që është mënyra jonë. Mënyra e më konë ndryshe, ama po njash me këshyrë njash i bjen, po ju jo konë ma se pi dhan. Se s'ka pas lojë. Po, vlla këtu really. E për që ta, te pjesa e lojës, te pjesa e lojës, se unë, te pjesa e lojës. Që real për hanë. Për një me kam, këta që po bujnë skenare, po dalin Po, shumë, shumë mirë. shumë mirë. E këta që po, po flasin me sinqeritet, po mirë si budall, vlla. Si, si me konë delusional. Mu tut njërë edhe me folë të vërtetën e vetë. Me thonë, të kthehet një shtëpi kundër në momentin që ti e fol diçka që e ndin se dalin ma, ma fitus po dalin qëta se po bëjnë skena fake, Po. si që ta njerë që folim Po bëjnë telenovela e qështu. Për sa unë s'po moj, nuk po di. My Travel oferta, inshallah vlen hala. Ku dal piktuj. Me shku. Vallaj, Një aeroplan, në aeroplan. S'ka lidhje katë mune, këtu, veç ka këtu jo. bujsh. Pushua. Ha? E pushua. Mu zhdu. A mu shtu. Bashkë me mu. It's okay. This is life. S'mund është pa u rrit, pa, pa, pa kalu shumë Ama a sene. din në tjetërën anë tham Londrim. This is life. This is life. Në tjetërën anë kthejna Loni edhe tham na dy s'jena mirë. A din që për një mes ra budall, se Se, i kena qëto mënime e krejt, ama n- people love us. A din for po ti e pa dhe unë vjen një menim që ja po bona, nuk, e, pse jepa unë? Që ndodhi sot pa plan as kur gjo. O vlla, këtu s'din njeri, po jo, do të mja nisë me vepru, është koha me lujt vet, për një mes, seriozisht. Knej, Kënaj apet ligët zemra, kënaj e she, njërin hesht. peshe vet. A peshe vet. Me krejt bëluja. Ha? Me krejt. Po unë nuk di me, o vlla, unë e bashkë du me di që shu po loja jam se unë, Edhe unë Qyre. shumë kom qef me di. stresi ma i madh kur jam taku me këta, o kun çfarë lojë kemi na, u blloku. U nuk di, unë jam spontan, o vlla, mu qa të më vjen e qes, e bëj si Po hajde. që ajo i ti be. Fix. Apo din edhe, Ti bëne me krejt. edhe nuk u kone, nuk u kon diçka që edhe për qëta ku- në fillim e kështu, kur pata, se frika ma e madhe jam jo kon, bile pata thonë ma motrës, inshallah, veç nuk jam i pari banor që dal pi shtëpisë. A din, se nuk disha qysh, njëna jam person që nuk shlirona shpejt, këtu ku jam hi, nuk di veç e kom qel kit derë, e kom pa shtëpinë edhe kom nis tuk, tuk, tuk. Pa me menja hina në shtëpi teme. Nuk i njësha. Kur, unë kur e shoh veten kur jam dobësu, është për shembull kur Kthej që atë me Elin dhe me Klodin kur jena lidh tepër shumë. Apo den se kënena të vynë, Të dy. të vynë, o, e, ti nuk e ki iden sa të vynë me pas suport emocional e krejt. Apo den, Vetë sa e po për qafa kënej, Londrimin, ja nisa mu qëra. I thash, kënej, kënej jena Mos me të një shikoj lojë, të a den, ndas. kënej harrën që je hi me një lojë. është një realitet, këtu është jetu, jetu një realitet, po është lojë. S'din mo qa, vjen me një pikë që e ngon Elin, thu kuku Eli ka shumë drejt. Të ngoj ty, thëm, o kjo ka shumë drejt. Del në prime, E, dalin këtë perspektivat ndryshme. S'din as cilës fjalë E ki jep një besu mendim se- që e ki pa, gjithë të cili intervenon me ato të veten. Menimin tonë veç. Veç tonën. Ja, Për fillimin në fund. ja. Më smër të ma ndryshu mendimin tem kërko shumë botë. Është mendimi jem, unë qështu e menoj. Unë e mundona gjithmonë m'ja hek vetës pak me thonë, a din, gjithmonë kur e thom një mendim edhe më kthehen krejt kundër, thonë, oh, a din, e s'ma kuptojnë, gjithmonë thom gajret, a din, qetësohu se garant, të paktën një njeri jashtë e ka të njëjtin mendim si ti. Qetësohu, përsi këta s'e kanë, e ka dikush tjetër. O këta dhe me pas, nuk të thojnë që ti e ki okej. Yeah. Që që po menon ti, ti je kundërshtar me këta. Yes, this is, dhe më thonë, edhe unë e ti, edhe unë e ti, që na të e bu që të muhabet që tash, jena kundër një një tjetrit, kur e menon. Po. This is... Edhe këtu se cili jena të edhe unë mendimin, edhe këtu se cila, se cili jena të edhe unë mendimin ton, mujna mu pajtu, mujna mu pajtu me njoni tjetrin, po tani kur vjen puna ato të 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 të, jo, thujna të s'ki drejt. Ama I love it që kësa në vëmu një gjallë. Tash që ndryshoj komplet me një. Hej, u boft mirë. Po një me, nuk ka skem. Ah, Ludo, ky mendim po ndron. Që kjo vujtja? Me një herë, çudi. Vujtja është në skem, auto vujt për skem. Një lojtar, pak i dobët. Aty. E sheh publika jam e dobët. Ngom, jo ti. Ludo, kjo është të vujt, është e vërtet. Atë kur vun njëri në me shpresë. Boft mirë. Ama parasysh Mu, po tu nëse po del. Atë apet së të më jo. Nuk është mashkulli i fundit në botë. Do ketë Jo. të reja. Ka më në kësaj na më ju gjujt, as ketë kur apo të më reja. gjujt ju gjujt, Shumë shpejt. kur që se unë jam ka tut nëse Vetëm kjo të të pa. dal, atë je shumë gabim se ti s'pe një apet lutën. I think, yeah. Kur o puna Fuck it. njerëzim, du të më ka njeri. reagon Okej, du të minimu. Folim. Okej, në rregull. Po ludu ku po la me ta po la real. Unë Ludo madje edhe pranoi që Unë Alba sillem e mirë, sulmim, do të sulmoj se jam i se nuk e mirë. pas pëlqim për mua, dhe Por në më e momentin që unë Kur Ludo e mbushem, tha që është gjë reale, unë do e marr para gjithë joto, parave po e kush do pranoi që që qenë? unë thjesht e kam bërë për ta sulmuar Albën si lojtare që kam thënë që dy janë të para. No, no, ti, no, ti, mos tani. Edhe Jam mirë. po. Nominimin. Ama pula të ka fire. Nominimin, nominimin se na ka Diçka bë. me E mirë, mërë që s'të kom hongër proma, mo. Ku, qa si kroha ka qika, ku ken? Nominimin se ka Kroha bë. ka qika. Ti e s'ka hiç. Pulës. A din që krohat ka qika dhe shto? S'ka? Qysh ti po do në xhepi A më shmil do këmpira? Fal. A të gërditë shtu nësë kom prek, vetëm me këto. Jo. Po ku na poloj na poloj. A është i bishi bardha kështu? Bardha, kretë, më thonë është mirë. Unë s'kam prek vetëm me pirun. Sulmova me gënjeshtër. Po, duhet mi do sanet, që ka po sanet mirë për mu. Sa po. Atë e kam me drejt minimu, po s'do më thonë se se kam kundërshtarë. Edhe limin. Se uta, doni sanet, jo po gjuhi veç kot, vëlla, veç pjem pjem shoni piçi kiçi pi ndron. Tash, nuk jam se shumë sanet jam dakord, po ka puna një njeri më ka, duhet më ka na këtë njeri. Po të vujt. E nuk ka skem, e so fake, se ka marrë vakcina, një këcirë, dhe më thonë këtë jam real. A këtë qartë ti mendon këtë çështje? Nëse nuk ka shpresë të më ma mirë, nëse është ma mirë për to, e së përgëzë dorën zona, nëse nëse është ma mirë për to, edhe këtillë të fokusohet me vetën, definitivisht të prejë, okej? Nuk kam thënë. Edhe nuk, edhe unë, unë jam, edhe sa të bëj të besu pse u ka vur ka shumë, po një djalë, po qështo personi, çka ka me bë? Nuk ka vur. Kjo nuk ka Ata së. drejt çika e paralelës. Ka për çohesh me një tjetër kështu është? Hajde be kush të vyp një nga një cigare. A e penja me mu? Jo, valla s'pe pi. A kur s'ke pija? Po mëre. A? Po. A e ke pina kështu ta mëna? E? Me pije me lana? Po de? Jo, jo, kur se kum pi. A mo veç kështu që e ke rrez në herë? Po, për dasma. Ja, ashtu s'ta qes. Jo, mos e qetë për me, me hargju. Ze mi hargjon. Që shë kum lanë gjitha. Mu s'pas na shkreps. Rreze këtu po po më vynë për, për gjona tjera. Valla be Aurori kum lo qëtu enë qëtu që po të kallëzoj. Valla ma në fund po ashtu fshin. Me në gjy kryp, a e kum fshi këto. A ketë, ren. Jetë si e djallë për shpe. So, bro, po a di që puna? Ti je shumë. know, edhe masi edhe, masi edhe Benita e tha qatë sen edhe like, everyone thinks, oh, ma mirë me, me split the beds and stuff. Nga, tash kjo, mu më vjen inati, se nëse del që kësa në se i bjen që, po still jena edhe me një periudhë ku we need to focus on ourselves. Apo din, gjithë se cili. Kjo konseni ma pa lidhje që më ka duk me bo, për shembull, se I don't, s'po di qysh me ta spjegu, po thjesht, Jo që të kesh të rrufë në Thjesht, bro. Benita më tha ndani shtratën, tha po, apo din. Mentaliteti këtu është qështu. Po, s'ka që të bëj, për na për ata jena të vetëdijshëm komplet që kena bue krejt, po nuk, për atë pjesë as nuk du me diskutu mo, bro. I know who I am, I know where I stand. That's it. Apo din, qysh keq kuptohen e kështu është, amo, qysh keq kuptohen e kështu, bro, kena lënë hapësirë për keq kuptimin që du, sa dush, afërsia, ato tripat, të afru një një tjetrit, dejtë, a e të kuptu, që s'kanë mungu ndoshta as me këta tjerët, po fokusi u kon këto. Kështu që, bro, also your sister. Tash meno, ta, meno. For me and Veç meno, bu, veç meno, e të këta dje, kur veta, ty, bro, se thjesht deshta, like, why, pse gjithë se cili po vjen me qitë thena, që që janë ka e shojnë këta, like, shfrytëzimin, se unë nuk kom, e, ha, a je të kuptu, tash, apo e kupton pse? I hope you know this doesn't make sense, bro. O, o Klod, për këtë pjesë e raportit, apo e, e, të kupt, e kena pa vetë, qysh tek, për që ta s'ma ka një. Po, normal që më intereson me marrë të informacion, për shembull, me tarë si një hint e kështu është like a golden gem, apo den si me gjetë diçka se mundet me ta ndryshu kahjen. Loja s'loj, raporti për shembull u kon për qëta dhe ju thesha bre edhe dje, par dje ku ju thash. Shyqyr që dalim në herë dhe kuptoni çfarë loje kum bo. Apo den, keni me pa çfarë loje kum bo ne. Ose perfekt, ose qysh do queni, ose strategji, ose... Po, ku e di unë që për shembull, që tash me hime me kështu, se edhe mu, mu më kanë thonë Ludo, që më ka bë be, Po, që ju më keni shfrytëzu. e tash edhe me të kallzu mu që më ka thonë Ludo. Bro, mu Ludo një fjalë e dy, për shembull, ma ka bo bile kon të fshi li- e, koridorin, edhe ma ka bo ti, që po thuti be, e ke ti, Tha, kështu vet, ti duhet vet, ti nuk e ki idenë, lavandëri ma ka thonë në sy krejve. Kom thonë Londër, ti shumë ma shumë kishe mri nëse ishe kon vet, nëse ishe kon... Më ku thonë ti A je vetë, të ti e trunin, ku thonë. A je të kuptu, ti je vet, non stop në living ma bëj këtë çka po të them. Se kjo se... Tana, bro, nuk më pëlqen edhe kur të mi favorizojnë pak që të sene, se më bëjke ti edhe ta që ta japin zarfin ty me lexu të shohin ma kështu ashtu. Edhe, e, ti je, ti më bëjke je gjesti, po je kategori tjetër, i artikulumi, me që me ki shprehjen, i ki tanat, kështu ashtu, ti ki rrit këta, ti në shpin ty, në shpin teje, këta kam bu kështu, kështu. Bro, it's, it's in the past. A e të kuptu? Jena me një pikë ku gjithë se cilin, për shembull, dhe familjar tonë, bro, na, na jena qëtu. Apo din po everyone wants që se cili dën me fitu. No, no, që tash i tu të du me nu vetëm vetën. Ai, bravo, Ama bro. ju tu marrë me senet kalumes që ato s'po mujën. Bro, Nuk duke di ama, qysh. s'di, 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 s'di. S'po di asu, bro, ama me qatë që kjo temë këta mu qel prap. Knena, knena, seni ma cringe në botë. Bro, me ndru shtrat. A di pse pi bjen? It's so like... Thu se një me ka, ka pas diçka tash i na mush mena dhe hey, it's okay, bro. Që ta dhe, mos po më që thonë, e, që këta seriozisht e pas kanë pas? No, po thjesht, Po, e, thjesht, jo, po ti e tha edhe një sen mirë, tha, ju tha, na kena pas për shumë momente që na kap ditën në shtrat, ja kena nis të kesh. Po, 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 edhe Se për sene s'munesh pa me- lidhe, bro, bro, Po, na po, ditë se dhe, kur po, s'kena dhe, fol për po. loj, pak a shumë. I know, po, apo, apo din qa, bro, let's, let's separate our ways. Amo seriozisht nuk e di. Se di, besëm, unë për qëta, bro, dhe kem me gjysë shpirti, e thash, po, thjesht nuk kem leke me nën kuptu absolut kur gjo hiq. Tana, po, ej, amo, listen, unë e mesazhin vet je hi, e, luje lujën vet, it's about, për shembull, Rojna në mujin e dytë, nëse diçka qaq tragjike, qaq big, they would send it, apo den, Isha me njëherë. po knena, you don't know them. A e të kuptu how they want to, How they want to create thing, things to look. A e të kuptu edhe për qëtë arsye, Për qëtë arsye na hala s'dim sen. Kjo që ka pat? Eli, she's touched brother. Po if you wanna talk me të fal, that mm -hmm. s'po du me... Për qatë pjesën aty? Me everything. No, no, she's so like emotionless. Like, Eli tha, I wanna leave. Like, I didn't, no, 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 listen. No, qaq, do me thonë, like, që ka një pikë që, bro, she's, Eli është like, me, she wants the face, a je tu kuptu. Për shembull nuk don me, jo për që me, s'po di shumë me ta spjegu, she i menon shumë këtë sene, ta i ka kupton, qysh del, qka, qysh del, ta e di. Ajo ka dalë në rregull, për mëse nuk. Edhe unë i thash, thash ti pra, thash ki dalë nice. Pra bro, mushet njeri ka një no, she's okay, se folëm pak e krejt, apo në një apa do sene që like, na jena konë shumë optimista, I will still be, unë i di senet, jom konë qëto i kom përjetu, i veta edhe Santiane, sta sa nitën aurorën, tash, a jonë krejt sene qysh doken, normal që jo, bro, varet çka shfaqet, qysh do një shfaq, qysh, këtu luajnë rol shumë faktorë. Si bro. Këtu luajnë rol At this point, like, I feel like I'm not meant to be in this reality show. Bro, stop it, say. Ma pasha zotin. I swear to Ma, a, A si po beson? qysh po nihem shumë pa lidhje se hin këto ban raport keq kuptohet, i ban këto keq kuptohet, mos e ban këto thot si të bo kurgjo. Like everything you do is wrong, bro. Çdo gjë që e ban është A ki wrong. shkruaj biznes atë? Po. No, bro, don't give up. None of us. Po vi deri në qitë pikë. Po jepi me, me qakon që thojnë. And then, po, I'm giving up. Unë e bro qitë pjesë së kosë me komentu mo, I'm sorry. Me këta. Qka do që të flasim, unë s'du me komentu. Le të marrin si qka do, I'm done. Bro, për qëta thash edhe djetë. Like, Edhe, une bro. nuk jam, une nuk jam, tashti, tashti që unë tashti, po qona tash pick up na aurore, se kësajna like me, me kallzu. No, mër vlla, nëse, nëse më pëlqen. E muna me ditë qëtaj sen, nëse jam qatë qatë që interesu, nëse edhe e shoh edhe pjanën e saj, a dalim mas qëtuit? Jashtë, unë këtu nuk kam nevojë mi dëshmu vlla kërku, jam hi me një lojë. Unë e, unë e di, ta kom thonë një sen, javën e parë, edhe dytën ka pas shumë rrezik, po s'kallzoj çka qysh tek, që unë është ta mungul në ikon këto. Që shumë hi me, a din, që shumë konë senet. Pero, edhe I was like, jemi me një lojë, vlla, këto sene, veç, unë menoj që lidhja këtu veç do pëson, vlla. Bash. Kështu që e ku marrë qaq funny, qaq like, me bu gjeste, me bu tripa, tripa, sa që edhe nështë ka kalu një limit që ka shumë keq kuptime. Edhe këtë sen ta garantoj, po prap nuk e... A e të kuptu thonë e kësi drama, për shembull që shkanë zgjedh Alba Limi e kështu jo për 200.000, po për nuk, nuk di a ka çmim. Bro, come on. But if I want, Se jom qasi personi, nështë s'është sen mër kjo, po për mua është. If I wanted to blame in this thing, I would have. Klad, ajt, unë... Bro, prapë Bro, ta këto çdo tham. gjë perceptohet si lojë. Veç është një jonë, bro, për, perceptu si lojë. Bro, unë prapë po ta tham, na nesër mas nesri kena me dalë. Edhe jam shumë i lumtur. Që kjo muj që ka met, bro, do të me menu vetën tonë dhe that's it. If it's meant to That's be it. outside, me kanë shok, kena me That's kanë it. shok. No, a di që shumë ka thënë. Kime, ja ku më thonë disa, keni me pa lojën, bro. Kena me pa lojën e gjithë se cilit, a din. Kena me pa na që kem përjetu këtu, qa kem pa këtu, edhe që shem pa jashtë, edhe qa u dal jashtë që na se kem pa, a i të kuptu. Kështu që na u ti mu tranu nuk mundesh. Amo na e dim qa kemi përjetu, bre. That's the point. Po shkon të e bu një kombinim. Pse kanë ardhur qato fjalë për njerëz, apo den? Mos u ndiko nga opinioni ti, le të mendoj ç'a doj. Ore, unë duhet të reagoj si kur s'ndikohem. Alba, e ke mbyllur ti këtë histori me veten tënde? Me ndjesi jo. Vetëm Jo me ndjesi, me logjik. Me logjik, po. Je e sigurt? Se s'më dukesh se e ke mbyll. Pse? Sepse nga mënyra se si reagon. Pra, në momentin që ti mendon që e ke mbyllur këtë histori dhe ti me Limin i kemi i keni rrugët e ndara, ti mund të mbash dashurinë brenda, mund të vuash, mund të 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 shkatërrohesh brenda, por ama opinioni ti nuk ka pse të intereson më fare. Po pra, s'duhet më interesoj, po ja dhe sa të më largohet pak si kështu. Prandaj se mund po qëndrova edhe 3-4 ditë këtu, unë shkatërrohem më shumë, se sa bëhem më mirë. Po nuk është mëkat që ti përsëri po ta përsëris të hedhësh përsëri një mundësi tjetër në kosh, përsëri për hir të atij. Po besoj se ndoshta kam kap, ndoshta edhe maksimumi sa mund kap. Ça mund kap më shumë Alba? Po maksimumi nuk e dim asnjëherë. Maksimumi nuk e di asnjëherë. Po. Ti mendon që ke arrit në maj, po në fakt maja mund të jetë akoma më lart. Unë s'do të funksionoj fare duke mendu ato, ama ndjesia edhe kur e shoh në stop Alba, dy mundësi ka që të flasim troç. Po. Ose ti i bie të dalësh edhe ti ikësh, po prap unë nuk e di se si do shpëtosh nga gjithë këto, nga gjithë këto historira, se do vazhdojnë të fliten. Ose nëse do ta ndash mendjen që të rrish, duhet të bëhesh shumë e fortë dhe ta ta zgjidhësh në një farë mënyre dhe të vazhdosh rrugëtimin tënd. Po s'kam çfarë bëj më edhe një gjë tjetër. Ja, ti thu shumë mirë ta ndaj. Për Zotin, du me e nda. Jo, jo, kurrkush s'po thotë që s'dan, po Po. ma Shumë mirë e e tha. sakt se kjo Po. nuk ka. Shumë mirë e A tha di pse? Jugeta. Po, më Pse thuaj. nuk e din se çfarë ndikimi ose si mundet me të ndiku. Po prandaj unë nga që e di se si më ndikon, më keni pa mund të qaj ndonjëherë gjithë ditën, gjithë natën, si kam qajt këta ditë? Dje, sot, Edhe mos mendo, pardje. edhe mos mendo që nuk po na shqetëson fakti. Qesh e bindun. Me ashtu ja nisa bisedën. Mos mendo që Kemi nuk po na pas shqetëson debate, fakti. ka gjëra që Paktën s'më na të cilët pëlqejnë, kemi konsiderat dhe ndaj ja kam teje. thënë në sy, kështu ja nisa. S'jam lojë unë këtu, që tash po ta them Muhabetin. sinqerisht. Se nuk ka tallje kjo. Mos me bo tani si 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 hipokrite. Shumë gjërat e ty mua nuk më pëlqejnë. Por ama shpirtin nuk ta kam vënë ndonjëherë në diskutim. Ke këputur broçkulla sa të duash, ke lënduar njerëz, ke fyer, ama zemrën nuk ta kam vënë ndonjëherë në diskutim. Dhe unë po flas tani me Albën me zemrën e Po. mirë. Po. Nuk po flas me lojtaren Aty brenda që jemi zënë, jemi grirë, jemi bërë copa. Domethënë po tregohem në një farë mënyre njerëzore. Nuk po e shoh fare Big Brother. Edhe ka dhe diçka po, ka dhe diçka tjetër që po më rëndon tani. Se unë po e shoh tani që janë fut Nita, Aurora, Beni, Londra, Klodi deri diku. Sa herë që unë kam diçka kokë më kokë me Limin, ata futen dhe ja bëjnë qejfin Limit dhe Limi jua kthen, jua bën mbar. Mua aty më vjen një gjë kështu për mbrenda, që nuk e duroj dot. Ata ça ka, ça qejfi ka Benita me u përzi në mes aty, ça qejfi ka Klodi, E mban mend që kur u futen në lavanderi edhe unë dola? Ti na respektove. Po pra, dola sepse flisni me njëri tjetrin dhe janë ca gjëra që nganjëherë nuk futet loja. Sigurisht. Po. Tani, hiqi, hiqe këtë pjesë, futen, s'futen, ata janë lojtarë, do shohin veten e tyre. Po. Jo se s'jam dhe unë lojtar dhe s'shoh veten time, po... Po di respektin. E, e di çfarë vërejta Pjesa nga gjithë humane banorët te sot unë në mëngjes? mbizotëron. E di çfarë vërejta Gjithashtu. nga gjithë banorët sot në mëngjes përveç njërës. Ulëm me Limin aty për ta diskutu situatën tonë. Gjithë na panë që isha me Limin, edhe po rrinin sa ndej, sa knej, sa te Intereksi, dhe askush s'po vinte. Vetëm Nita erdhi tak tak tak, paf u ul aty. Ama e pa gjendjen. Thash Nita më vjen keq, ne duhet të ikim, jo se s'të duam ty, po është thjesht një bisedë ndërmjet nesh. Tani Nita, edhe në prime, e di si ma bëri? Alba, ti ke marrë rolin tani dhe unë po të them ty një gjë. I thash të lutem shumë Nita kurse i llafet, se përderisa mendon që kam marrë rolin, edhe ti si zonjë, mos e harxho energjitë tuaja, kohën tënde të flasësh me një njeri që ka marrë rolin. Edhe ju a di shumë për nder gjithë juve tjerëve që nuk u përzit aty në mëngjes që nuk erdhët me na ashtu. Sigurisht. Se ne e kishim zënë atë vend që ulen 10 veta, vetëm 2 veta. Dhe gjithë shkojmë në mëngjes aty dhe askush nuk erdhi. Sigurisht. Për zotin, e respektojnë maksimum. Ato janë gjana cilat duheni me i shqyrtu ju dy. Mes jush. Dolce tani ka marrë atë shkra që është Limi, që po e mbron edhe Limi. Unë një gjë me Limin kokë, koka ajo fap futet. Po mos u merr me Dolcen, Alba, po u more me Dolcen e ke të jo, humbur davan. Unë me Dolcen e kam për raportin tim me Dolcen, beso, di ti ndaj këta gjëra. Unë nuk i kërkoj llogari Dolces kuptimin që ajo është me Limin. Vetëm për skuthllëkun që ma ka bë, lojtare si lojtare, edhe femra si femrës, pasha zot. Dhe tani po e komentoj Dolcen si lojtare. Erdhi Limi, Dolce asnjëherë s'përfshiheshte në mesin tonë, 10 veta diskutimet, flakta të zjarrta. Erdhi Limi, gjeti në krah të Limi, nisi Dolçja të flasë nga pak, edhe desha t'i them po ti moj, paske prit një mashkull që me dhënë krah me u fut në diskutime e gjëra tjera, se derisa s'ishte Limi ja bëde, ah, s'merrem mu me debatet, me bisedat e juja kot pa lidhje. Prej kur na qenka bërë debatet dhe bisedat tona tani me lidhje, që kur erdhi Limi? I rrin Limit krah, flet, komenton Limi, hidhet edhe ajo me ndonjë llaf kështu kot në ajër. Po e komentoj si po, lojtare. E kuptoj. Si gjithë lojtarët që e komentoj. Okej, tani. Ti, po themi kishe, po kthehem pak me që po flet për lojtarët. Po. Ti kishe një marrëdhënie me Bian. Po. Flinit bashkë, e tjerë, e tjerë. Po. Në momentin që erdhi Limi, mhm. ta kam thënë atë ditë që po palosje rrobat, ti ishe duke qarë, mhm. Bia po ekzaltohej. Erdhi Limi, erdhi po, Limi, erdhi Limi, erdhi Limi, okej? Mhm. Pastaj ndodhi ajo që ndodhi me krevatin e me, që për mhm. mua prap vazhdoj të them që është skena më e shëmtuar që kemi parë në, në Big Brother. U zut u grit, s'folët, pastaj Bia erdhi të kërkoj falje, po. okej? E fale. Po. Vazhduat po bisedoni, nuk po them që u bëtë shoqe të ngushta, po jo, po rrinit me njëra jo. tjetrën, po po flisit ishit. Po më i uleshte. Po fliste për Limin. Dhe po më thoshte Alba do them një realitet për Limin. Po. Ti e pranove, kam qenë unë aty duke pirë po. kafe, ju të dyja duke bërë muhabet. Kena pas një tre biseda, po. Okej. Tani, dje para prime-it, mhm. Limi i thot Bias që do ta jap një asist në kuptimin për ndenjur në lojë. Dhe Bia papritur u kthye prap, Limi shoku im më i mirë, të rrirërërërërërë. Mhm. Dhe gjithë kohës që ju keni bërë debatin në living, dhe ne ishim në gaming, Bia ishte kundra teje dhe po. pro Limit dhe pro Dolçës. Po shef. Kupton? Po. Sepse priste që të rrinte akoma. Në momentin që doli, mua më ka thënë Gerta, ciao. Po. Me ty u përqafua sikur kishit qenë shoqe të ngushta. Me gjithë fakt u përqafua ashtu ajo. Jo, me mua erdhi Gerta, ciao. Vërtet? Po. Ftohtë fare. Ndërsa unë gjithë i përqafoj ashtu, jo vetëm se Bia. Okej, po flasim për Bia. Okej, Bia. Pra, nuk është se më intereson, ë, se në një farë mënyre unë jam tregu shumë pozitive me të, nuk ma ka kthy me të njëjtën monedhë, po varja, nuk ka rëndësi. Bia ndronte non stop pllakën sipas Bravo. interesit. Atëhere, pra, ti mos u merr me ta ta nxorra gjithë këtë Po. për të kuptuar që këtu kanë ardhur secili për veten Mhm. dhe do bëjnë atë që u intereson për veten. Mhm. Pra mos u merr me Dolçën. Jo, por Dolce flas, Dolce në raport me mu si lojtare, pasha zot. Është lojtare pra, hiqe, mos u merr fare Kam me atë. Ja marr unë me pjesën e demaskimit tjerëve. Meru, me Dolce bujru. Meru me situatën që është me Limin dhe që Dolce është po themi personi i tretë dhe është futur në këtë trekëndëshin. Mos e merr, më tha kështu, më tha ashtu. Tani. Nuk po ta bën Dolce, po mos ta kishte afruar Limi. Jo, afrimi te, e, shife, Alba nuk përzihem te pjesa Dolce është afru me Limin dhe pse Dolce po ma bën mu këtë gjë. Fare nuk po merrem me atë pra. pjesë. Unë tregova vetëm çfarë skuthllëku ka bë ajo Po Dolce dhe po e komentoj si do bëj lojtare. pjesën e vet. Në momentin që Edhe ajo unë ka kam vetën tim vendosur, komentoj lojën. në qoftë se ajo ka vendosur të rri me Limin, atëherë do ta mbroj atë gjë. Mos priti të të hapi rrugën. Apo do të bëhet e mirë ty. E di. A pra. Dhe Kështu mu që më takon, në rast se mendoj unë që kam diçka të demaskoj te Dolçja, unë e bëj. Po s'ka lidhje me Limin, unë e di që ju kam thënë Limit. Jo, ajo ka lidhje me Limin, se në momentin që s'do ishte me Limin, ti s'do ishe marrë me Po e di Dolçen. pse? Se në momentin që erdhi Limi, u zbulun dy personazhet e unë për skuthllëkun që më kam bërë, Bia dhe Dolçja. Kupton? Po. Fjala e Limit dhe prezenca e Limit këtu, nxori në pah dy skuthllëqe nga dy femra, Dolce dhe Bia. Dhe tani, Hygerta, unë e di si jam marrë çdo javë këtu me banorët, si vjen momenti, si vjen situata. Po. Kur erdhi Limi, dolën dy situata interesante nga dy banore, Dolce dhe Bia. U mora njëherë me Bian, ashtu si i takonte. Dolën në pah gjërat me Dolqen dhe unë tani me Dolqen po i lidh që javën e parë, ça ka bo me mu dhe si ka fol me mu, sidomos për çështjen time, dhe tani që e ka ndryshu pllakën, se kur e ndryshoi pllakën Dolqja para meje, tani që erdhi Limi. Ta kishte ndryshu Dolqja me mu pllakën para se të vinte Limi, unë atëherë do merresha me Dolqen. Po ardhja e Limit këtu bëri dy femra të ndryshojnë pllakën. Dhe të dalin disa të vërteta, disa skuthllëqe. Tani, kur na ka ndodhë ne të dyjave në një përplasje se kemi mendu neve që ti mendon për mu diçka gabim edhe je përplas me mu në ata momente që ka ndodhë. Edhe unë kur e kam pas me ty, jam përplas në ata momente që ka ndodhë. Tani unë me ty nuk kam diçka përplasje. Kupton? Dhe nuk po merrem me ty. Unë përplasjen e kisha me Bijën, u realizu, u mbyll kapaku me Bijën. Edhe Bija e di pse më ka ardhë mua ata ditë. Ka ardhë se e dinte që ishte në nominim, e dinte që mund dilte, dhe u afronte me mu me marrë pak vëmendje se fjala me fitu shpresë për ta vazhdu javën tjetër. Po. Dhe unë e di si i thoja Bijës, i thoja faleminderit që po më thu, po unë prapë ty s'mundem të të besoj edhe të të afroj. Këtë ja kam thënë Bias. Po i kam thënë gjithsesi mos e krijo ti vibe-in që do dalësh, mbaj shpresat. Nejse, e kisha fjalën po. që mos u merr me pjesën tjetër, mm. thelbi dhe problemi jot i madh është Limi. Po, problemi real e kam me Limin. Atëherë... Të të Dolqës e kam problem loje. Ajo është... Skuthllëku në lojë. Po problemi real unë vetëm me Limin e kam këtu me asnjë lojtar tjetër. E pra. Në rast se ai ka zgjedh një jetë tjetër me femra të tjera, rrugën e mbarë të ketë, unë preferoj të jem beqare, do adoptoj fëmijë dhe do jetoj e lumtur me fëmijë të adoptuar dhe me familjen time. Ça po thu, ça po thu? Po, ça po thu se ta futa kështu? Bau. A jenë të rezina më të kokës? E kam po, shumë seriozisht, po kupton ti jo, mua. Jo, tani, jo, po ça janë këto gjëra tani? S'to s'ti pranoj dot unë. O ju Gert, unë e kam vendos me jetën time. Jam 29, i logjikoj gjërat, i ndjej gjërat, i shoh gjërat. 29 edhe po, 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 po flet sikur je një 14 vjeçare, që s'dit, s'merr erë nga jeta. O ju Gert, a s'mund bëj fëmijë me dikë që s'e du. Po ku e di ti që s'do duash dikë tjetër me shpirt? Po e shoh. Po që e shoh më e shef tani, mas, mas një viti do qeshësh me këtë situatë. Po boll se s'maron jeta me një mashkull, se latë nam. O ju Gerta, po jo, edhe ma që kam qenë e martume, po nga kjo jo, kam kuptu që s'e kam dasht atë. Jo, zemra se e kam dasht dhe dhe unë, kam pas vdek mas burrit. Po mu duket që ti akoma e don. Jo, fare, po. fare. E ke ndjesinë po s'e pranon. Fare, fare moj. Hiq. Shë kujton se s'ka vazhdu jetën e vet ai? Po ai ka vazhdu, po ti e don. Jo, fare. S'do thotë se ai ka vazhdu jetën jo, e vet pra, ti po s'e jo, ke pra, nuk e kam, nuk e du, se tha nuk e kam dash. Nuk e du, nuk e du o gotë, sepse koha shëron gjithçka. Koha shëron gjithçka. Patjetër kam respekt, është baba i fëmijës tim, dhe do ta respektoj në maksimum. Mm. Po, qesh nganjëherë, kur them, budalla kam qenë, po po, pra, po. Qesh, qesh, tani qesh, se Sa atëherë? O ju Gerta, unë jam e sigurt që ti ta kisha atë këtu një javë, ty do t'ishe rikthy gjitha ndjesitë për jo, atë. Jo, fare. Po pse s'e takoj unë atë që duhet më vi këtu që të më kthehen ndjesitë? Jo, ta kish një javë kështu pandalshëm. Po, jo, me zemra ime hy këtu, unë marr valixhet, pa, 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 mirupafshim Po pse i merr valixhet ikësh? Po pse duhet rri unë këtu? Po pse duhet rri këtu? S'e përballon dot. Jo, s'ka lidhje me përballje, jo, s'ka lidhje me përballje, po unë nuk e bëj pazar jetën time. Po pse duhet ta llogarit, në rast se të është largu ndjesia ti e shef njeri normal këtu në shtëpi. Nuk ka lidhje, po, njeri normal fare. Dhe s'ke pse të prekesh me prezencën e tij. Po jo më shpirt, i bie që do s'do, kur dy persona që kanë diçka me njëri tjetrin, janë në një reality show, diku do dalin gjëra, do, do kesh përballje, do kesh gjëra. Unë jetën time pazar nuk e bëj. Po. Jo. E vërtetë. S'ka shans. Edhe unë s'dua ta bëj pazar. Ama ai kur m'i përdor ata fjalën në mes të tavolinës, mos na bëj si shenjtore, s'e di ça flas, i them po flite atëherë. Se nuk do të thotë se ti thua mos na bëj si shenjtore, publiku ose tjerë do mendojnë, ua, ky pale ça din ka për Albën. Flite o njeri ça din për Albën, në rast se e përdor atë fjalë. Nga njëra anë duket sikur e bën për të më nxeh mua, se ai e di se si unë nxehem kur dikush paragjykon pa fakte. Mënyra më e mirë, mënyra më e mirë që ti ta përballosh këtë gjënë është ta shumëzosh me zero. Nuk e shumëzoj dot tani. E di si mund ta shumëzoj unë ndoshta me zero? Momentin kur dal jashtë dhe të jem larg këtij. Hygerta duke pa 20 orë, po sidomos me një femër tjetër. Do vetëm me Limin kur t'jem jashtë e t'jem larg ti. Iko Alba tani po, po me unë po martova, martova vetëm me atë, nuk martova me tjetër. Se ku, oj Hygerta, me vërtet ashtu është. Ama kështu me këta gjëra që i bën ai, për mua është e pafalshme dhe kam thënë rrugët tona janë bërë kështu tani. Po, dhe ti do rrish beqare. Po. Po bollës se është përqeshur. Po bollës se është përqeshur. 30 vjeç. Është përqeshur, të lutem. Inshallah do zoti shkojmë punën Alba je rritur, je 29 vjeç, të lutem mos fol kështu. Edhe një 14 vjeçare nuk flet kështu është mirë. Gerta, po s'kam ndjesi për asnjë mashkull tjetër. Po s'ke tani moj vajzë. Se e ke zemrën e zënë. Kur të të lirohet, kur të shërohet plaka, sigurisht që do gjesh dikë tjetër që do ta duash, mbase dhe më shumë. Ku e di ti që ky është limiti i dashurisë që mund të provosh ti? Po, se ky më ka zgju Hygert. Ti mendon që ke arrit maksimumin në po. forcën e ndjenjës. Nuk ja ke idenë, se nuk i dihet nesër pas nesër. Jeta është e paparashikueshme. Hygert, do të them një informacion? Hë. Shikimin e tij unë kam parë reflektimin tim. Sinqerisht e kam. Sinqerisht. Alba, të lutem. Ai Gerta e di që lutem, të lutem, jo kësaj budalliqesh, të lutem, nuk, këto nuk janë për veshin tim, të lutem. Nuk... Ah, di që, Gert. Budalliqe, po, po i budalliqe tani. Shikimin e tij, sinqerisht e kam do ta them, do e mbash mend dhe kur dalim për jashtë do të vërtetohet. Shikimin e tij, Hygerta. Mos ma thuaj, moj. Mos ma thuaj, mos e më duket. Moj se do them edhe një informacion tjetër me rëndësi, dy informacione. Po, ky informacion s'ishte fare, një ky ishte kokra budalliku, kështu që skip. Do them edhe një kokër budalliku tjetër. Next, hë, kokra budalliku tjetër. Ama më shif në sy që ta kuptosh më mirë. Pse më duket sikur do qesh? Po do qesh, normal, me broçkullat që po kur. Hygert. Shikimin e tij, unë kam parë reflektimin tim, Dhe që në ata momente, gjithë jeta im dhe qenia im ka ndryshu. Unë jam zgju. Mhm. Unë e di që është ai. Dhe kjo është Vetëm se të zgjoj. Po shumë mirë, të zgjoj që të futesh në jetë edhe ta shijosh jetën, edhe pse pa atë. Nuk ka lidhje thjesht. Merre si një nder që të ka bërë. Jeta që ne shohim. Po ç'lidhje? Ke dëgju një informacion tjetër që unë kam thënë? Që? Nga vera deri para Bigut kam shëruar 15 njerëz me masazh bioenergji? Këto s'i besoj, të lutem, këto mos m'i thuj. Okej, Hygerta, kur dalim bujrum te unë mirë se ardhur je në rast se do kesh një problem. Ja, ja. Dhe shumë, shumë, këto nuk i besoj fare. Këto nuk i besoj fare. Dhe Zoti realisht është diçka shumë e fuqishme dhe të jep një balancë shumë të madhe në jetë. Besimin në Zot. Shumë bukur, shumë mirë që beson në Zot. Po këto pastaj dhe nuk e kuptoj Hygerta pse ekziston kjo disbalancë kjo që the tani, m'u duk fiks si barazimi i lekut me poundin. Pse? Po, po e njëjta. Hygerta, a e ke ndje veten ndonjëherë fuqinë tënde kur e ke pa reflektimin tënd në sytë e atij që ti ke pas në jetën tënde? Nuk e kam parë reflektimin tim në sytë e askujt. Hygerta, akoma s'e ke gjetë dashninë reale. Mbase. Kur do e gjesh dashninë reale, ti ke për të parë reflektimin tënd në sytë e tij. Dhe që atëherë jeta jote do marrë kuptim. O Alba, po, se vjen me qesh. Për zotin vjen me qesh. Unë e shoh ndryshe dashurinë. Sepse është kufizueshmëria jote e trurit, jo për fajin tënd. Nuk është kufizueshmëria, është kufizimi. Për fajin e lavazhit të trurit të sistemit që ekziston në botë. Sistemi Matrix, të lutem, o Alba. Po. Ktheu në në bisedë në baza reale, të lutem. Ka bërë edhe kufizueshmëri në... Kufizim quhet, jo kufizueshmëri. Tek njeriu. Po pra, në mendjen e njeriut. I ka bërë lavazh truri. Të besojë diçka që vetë sistemi e ka ofruar, po jo atë që është në realitet. O Alba, do kthehesh në bisedë reale apo do fillosh të flasësh Kjo është biseda më reale që ti ke dëgjuar ndonjëherë në jetën tënde. Oh, mirë, okej. Dhe më beso, do të vijë një moment në jetën tënde Këtu që do të kujtohen fjalët e mia dhe do më kërkosh, do më bësh telefon. Nuk e thashë këtë që të më japësh mendim. Do të vijë Hygert një moment në jetën tënde. Që do të rikujtohet ky moment dhe këta fjalët e mia, më dëgjo. Okej, në rregull. Ai të ka dhënë ty këtë bioenergjinë. Jo, s'më ka dhënë ai bioenergjinë. Jo, e keqkuptove. Okej, e ke pas brenda, ta ka zgjuar. Okej, jo, më ka zgjuar bioenergjinë. Më ka zgjuar, se unë tregova vetëm një drejtim të vetes tim dhe aftësisë time. Dakor. E di që ke diploma në shumë jo fusha të jetës. Aftësi që ti dish gjëra. Fryma që ke për mbrënda. Po, okej, Dhe nuk janë diploma sistemesh. Në rregull. Mirë pra mirë, e kuptoj. Është diplomë universale. Zoti që ta jep. O, zoti. Më vjen për qesh se e di që vjen për qesh se s'e beson. Nuk ke faj Hygerta, është lavazh i trurit. Nuk ke faj ti. Hygerta Alba është për të të zgjuar. O, të lutem, më lër rehat me këto broçkulla, po do të flasim, hajde të flasim në terma normal edhe real. Termat normal janë terma dënimi për njerëzimin, se janë lavazh i trurit i formuar nga sistemi Matrixit. Ha, ja. Se më ka një. Ka qketo. Un po' d'amore. Yes. When you're done, guys. Ti shto vetë, vetë. Ua, vdiqa. Ore, ky Sprite i këtë më pinë gojën, amë. U lava Provon ndonjëherë? Jo. Për zotin da. Ku është? Ku është? Që du i Te lo giuro. Amo ti e këtë timin. Po, më falë. Më falë se kam më padashtë, për zotin. Mm. Po një ta jap direkt. Si e unë. Ose e falë. Që e dita që jo mundu, jo mundu. Ma di tipi. Po. Që e pa rëndësi. Edhe shpresoj që ashtu edhe shihet pas një të ditë. Kapitene? Në shërbimin tuaj. Kapitenja sot. Kapitenja sot, ushtarja ma... This is life. Gjithçka me shto sfidat e shtunës nuk e kem punë të mirë, s'di e keni drejt. Edhe sot ka kalu dita shumë shpejt. Shyqyr. Që ti qatë sfidën ditën. Sot zyrtarisht countdowni fillon që na kanë një ditë pak. Sot zyrtarisht fillon countdowni për të kërkuar falje. Një 60 ditë i kena kalu, po. 60 ditë, imagine. Sa e dua liri. Vallaj edhe unë e dua Limi. Më shumë se ti bile. Se ti qëtash i ardhë, mos më anko për liri. Mos një të fol për liri. Liri me kuq. E di se e do. Dy muj për mu janë shumë, valla. Zoti, të lutem kontrolloje mikrofonin. Se ki hiq. E thash. Bro, sidomos te loja me gjupa u kon loja ma sfiduse. Like që të bën me kuptu sa sa e vlefshme liria, o vlla. Liria. Plus, do me thonë, nëse edhe më shkyshin me të isha parë në me kon, për shembull, me lind larkov që shto, me, me në tri, një trup e tre persona, tri koka, o vlla. Ku si që me të të? No, seriozisht isha, pra në, unë du me bo diçka tjetër, binakja jam do me bo diçka tjetër, binaki do me bo diçka tjetër. Me kune në barë një të qysh, me s'me mujt me Shumë hec, ku dush ti, Plus, po. unë, unë e kom pas, unë jam kon me bijen. Arditin. Ajo që ta dujo ma shumë. E kom dhimë publikut. e kam pa torturën 18, pasta me 18 lloje perimesh, ju teke me hongër atë ditë. Po make-upi? O make-upi, mi që Ajo ishte këshysha. bukur. Ne, no, ne, qa thonim, qoj, i shkreti, no, pasha nanën, thoshte, mos më qoni, i thoshte kushtrimi, hajde se do pimi bireta. Jo, pasha nanën, jo. Mo posh nonën. E, mo pash nanën. thoshte. A do? Edhe qatë natë na i patën qel, Qel? na i patën hap. Friza. Ama, priton Po. e, qatë naturalin me bronicë, të madhin? Grazie. S'me kona ilaç, që du të me pi gjatë ditës. Good weed I smoke, më prek shpina në tokë që pullina hot. Gati, s'kem. You don't wanna see me, cause you with somebody. A e dini që të lodhë çdo dit e për çdo dit ka një hit Se këtu ka bubble infinite, jau Unë jam qaj që gjithmonë unë jam fit Unë jam i pari çdo dit Se everybody ka shit. Thu kur o ka vjen sfida, mare. Kur do të vjen mirë se vjen? Mos e ke më i farë sfide, kësi që do të menajt të natë. Sfidën? Po ishalla ju. E Po kena ju hongër. ishalla, se kena hongër Ti je në kapiteni deri të hanën, a? Do me thonë tani është pyetja? Sot është buxheti, Tana, nesër është sfida e kapitenit, që përzgjedhet kapiteni, dy herë është përzgjedh. Se qa boni kjo herë e kaluar? Dy herë është përzgjedh, jo, një herë kur unë jam bo kapiten, javën e parë, o shkon, hapet, u hap televotimi për preferumin e publikut, që më zgjedhon që e ku marrë tana dhe kapitenin. Do me thonë, hapet të... Zakonisht bëhet sfidë. No, zakonisht bëhet sfidë. Po tani për, du të votojnë njerëzit për diçka. Po, për shembull për Elin kanë votu për se këta me pa kapitene. Po nuk hapet gjithmonë njëjtë, se unë jam kohë për shembull. Po, po, tani o hap për hanën. Jo, jo, hapet qaty për qaty. Nëse nesër nuk ka sfidë, nëse nesër nuk ka sfidë kapitenit, besoj që hapet me televotim. Sfida buxhetit zakonisht bëhet shtunëve. Po hapet televotim se ka tregu Alaudini. Po, për shembull, po kur nuk hapet njëjtë. Televotim e në mbarim të prime-it unë. Ah, okay. Se edhe unë në fillim mendova që për shembull, se për shembull çit ja, kur zgjedh Eli kapiteni, o zgjedh fiks për postin si Po. kapitene. Po. Unë jam pas zgjedh ndryshe, unë jam zgjedh i preferumi, e kush është zgjedh i preferumi e ka pas Po. Okej. Këto. Pra, do me thonë, teknikisht, kush është i preferuar? Realisht edhe kjo si kapitene është një farë lloj favori, favorizmi. Normal. Po prapë se prapë kjo tregon edhe në anën tjetër mund të më konsideru që për shembull unë te kapiteni nuk kom pas shpresa se u kon shtëpia ndoshta më keq si kur unë jam kon kapiten. Edhe kon no, I don't s'ka shans. Lugu po. Inshallah jam unë herë kapiten. Qatë vikend jam një Kapiten Jack Sparrow. Nesër, Një besoj. serbi. Shtëpia. Shtëpia si në termet, si në anije. A më që për shembull tash është bo dhe boring edhe kjo loja e kapitenit në aspektin se për për shembull bigat e kalum shumica e kanë shfrytëzu kështu esenca e kapitenit ose rëndësia e pozicionit si kapiten është thjesht me mbajt renin. O bo boring me mu munu me kriju situata e kështu që me shfrytëzu. Se nuk besoj që dhezin që të pikë. Se këtë e kuptojnë, apo kuptojnë? Jo, po se këtë variacionet. Bravo. Jo, jo, unë, unë në qoftë se jam kapiten, unë kam me bën diçka. Do me thonë, kom ndryshu gjithçka. Kom dhe? Krejt kom me ndryshu. Po. Krejt. Edhe tash ju njof, si profile, e di se kush është mirë për çka. Edhe, tik, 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 edhe çdo gjë ka me shku vaj. Edhe ma mirë këni me kanë, edhe ma rahat. Trust me. I don't trust you. Rule number one, trust no one. Rule number two. I trust you. E një farë vakti veç bëjsha. Halo, boj. Ha? Halo, boj. Miqtë e mi. Se çdo gjë që ishe imja I falet asaj. Unë jam hekur me shto. Nuk ka merita, s'ka dashësi Që nuk ndjet, ja. Edhe unaze Po t'ja vesh re, kupton. Okej. Do më thënë nuk është shumë brenda, është. Është brenda. Jo. A është brenda muskulit? Po. Do më të kocë. Mes muskulit të kockës. Ku di unë ta më Pra, nuk kuptohet atë. Po, Doli, alaj se unë e fshim, tani. Ata që na vunë, kur të Se ti ishte kështu. Pra, jo. O do eci kështu, ose do kishe dhimbje, o na Hiç koha. kurrë, më ma bit. E bë. Mos u habit. Oh, ke bel. 1 2 3. Oh. Jo, aty më dhëm. Okej. Oh, jo, kupi. Se motra për motrën është ilaç për zemrën. Në një herë. Në së dhe me këmë mane, ja. Mua. Arur. Po shpejt po të rriza. No jetat. Tu mu nuk mu solidarizu. Edhe mu. Një s'ka të s'ku djesë për që ka fuli. Oj yje. Mani se s'do na mi pa na kështu. Po vetën. Ndaj, një- Jeni ka dojmë me shti edhe mu me kohë. Më nuk jena larg, na, jena... Kena qëtu i ken. Zemra. Që kam nevoj me, me vajtu në zoo. Këtë bashkë. Që që shumë shtirua. Që kështë një staf që ku kish bo Alba. Lumja aja, jo, bile, për të paktën po shlirohet. O Lim, po ti, e ke ditë, o se kam ditë, o e ke ditë. Për qa thonë mua? Qa thonë mua? Duhet më përqafo. Po te lita dhe vetë fulli, unë Po të se të e të poshtë... Dua ta përqafoj. Jo, dua dua të më përqafo. Dua të më përqafoj. Si të më përqafoj. E, moj motër. Motra, o moj motra, jem e bukur, sonte vesh fustan të bardh. Ishalla një jetë të lumtur, lum ai që ka me të marrë. O moj motra jem e bukur, sonte vesh fustan të bardh. Ishalla një jetë të lumtur, lum ai që ka me të marrë. Kemi qeshe, o kemi shpirt, a mos të ka përcë. Oh, për veç le të nalen dritat. Auror, për kënë jam mërzit mas shumë të quhna ta luj, ta bëj. Për kërkojnë. E mërzit jam. E mërzit jam. Jam mërzit, për që të më këtë Për zemër, jam Për mërzit. Hajt, Për nisën. Po ju se mërzit jo, alo herë, çfarë më sikur. Po në Aurora ti shkon prej fillimit këtë. Po jo se më kum, kum nejtë dhe ka 3 muj, se më konë shpesh, s'është që e ka kushtu. Ke hupa qysh? Kum nejtë për shpis. Jo, po kum shku me punu. Unë më kom ka hupin Rogov si vjetë, sefte. Të liqenati ku më konë. E, Hym një rrugë pa kthim. Arditi është që atë të nëzi me them. Për zëtë i mërdhim nasht. Edhe pse nuk se i kishe çdo As po ditë, gjak në shta. fol me ta, dhe në të më ndryshe. Analizë të thellë.